Mirë mbroma të bekuar. Mirë mbroma. Mirë mbroma Shqipe, mirë mbroma e bekuar. Më duhet të mbyll një çik me Sexherin, se ndryshe fillojnë në ato pip pip pip. Ok, tani po. Mirë mbroma, Beta. Mirë mbroma e bekuar, mirë mbroma. Kë kishim tjetër Beta e para. Zoti të bekof, motër. Fiore, mirë mbroma. Zoti të bekof. Kristina, mirë mbroma. Zoti të bekof. Lavdia i qof Zotit për çdo njërin prej jush. Violeta, mirë mbroma, Zoti të bekoft. Motër Sherife, mirë mbroma, je bekim, motër. Je bekim, lavdia i qof Zotit për ty. Katerina, mirë mbroma. Shqipe, mirë mbroma. Mariana, mirë mbroma. Motër Feruze, mirë mbroma. Gjithashtu Beta. Teuta, mirë mbroma. Daniel, mirë mbroma. Motër, mirë mbroma. Teuta, mirë mbroma. Beri, mirë mbroma. Leo, mirë mbroma i bekuar, mirë mbroma Beri, Zotit bekoft, Daniel, Zotit të bekoft, Linda, Zotit të bekoft, Mariana, Zotit të bekoft, Rezi, Cana, i mirë mbroma, Zotit të bekoft. Genta Kamenica, mirë mbroma, Zotit të bekoft. Mimoza, Zotit të bekof, mirë mbroma. Mirë mbroma të bekuar, mirë mbroma, lavdia i qof Zotit. Beri Liliana, mirë mbroma. Zotit të bekof. Gjithashtu të uta, se tani skaktea është në qikë si thatsirë për lule. Lavdia i qof Zotit. Zoti të bekof të uta në çdo drejtim. Gramos, mirë mbroma i bekuar. Na ke munguar, more, Gramos, ku ke qënë, more? Zoti të bekoj ty dhe familjen tënde. Daniel, mirë mbroma. Zoti të bekoj, kisha bilisht, Zoti të bekof. Shpresa muqa o bekim, Zoti të bekoj. Shpresa Selimaj, Zoti të bekoj ty dhe familjen tënde. Mirë mbroma Sandri Fjer, Zotit të bekoj, ty dhe familjen tënde. Genta Kamenica, Zotit të bekoj, ty dhe familjen tënde. Je bekim, Genta Kamenica. Mirë mbroma Klarentina, Zotit të bekof motër, ty dhe familjen tënde. Mirë mbroma. Kefsere, mirë mbroma. Liliana Dushi, ju bekoft Zoti juve dhe familje tuaja. Zoti ju bekoft. Si e sot, Kefsere?
Florian, mirëmbrëma, Zoti të bekof ty dhe familjen tënde. Brenda, mirëmbrëma, motër, Zoti të bekof ty dhe familjen tënde. Brunilda, mirëmbrëma, Zoti të bekof ty dhe familjen tënde. Lavdi Zotit kefsere që sot je mirë. Haleluja. Lavdia i qof Zotit ton. Lavdia i qof Zotit. Mirëmbrëma Florian, Zotit të të bekoj. Ty dhe familjen tënde dhe me që jenë nga Pogradeci, edhe gjithë Pogradecin bashkë me ty, gjithë zonat e Pogradecit, ti bekoj gjithë. Më të gjevajire, mirëmbrëma Zotit të bekoft. Amen, ty dhe familjen tënde, motër të bekoft. Bledi mirëmbrëma Zotit të bekoft. Amen, gramos, amen. Por na kem munguar, mor vla, me këto bekime, na kem munguar. Mirela, mirëmbrëma e bekuar, Zotit të bekof ty dhe familjen tënde. Bona, Zotit të bekof ty dhe familjen tënde. Amen, Leo, i bekuar ti esh ti dhe familja jote. Pëllumbesha e bekuar ti esh ti dhe familja jote. Blerina e bekuar ti esh ti dhe familja jote. Gjithashtu Beta e bekuar ti dhe familja jote. Natao, greqisht, qështë si a themi, fare si a themi. Po kalispera, amen, Zotit të të bekoj. Neslie, Zotit të të bekoj, motër, ty dhe familjen tënde. Andrea, Zotit të të bekoj, ty dhe familjen tënde. Amen. Aldo, Zotit të të bekoj, ty dhe familjen tënde, vla. I bekuar t'jesh. Paqe, motër, dile, Zotit të të bekoj, ty dhe familjen tënde. Violeta, Zotit të të bekoj, ty dhe familjen tënde. Lavdia i qoftë Zotit. Haleluja, amen, amen, amen. Amen. Amen, Zotit na ruaj të të gjithve. Po Zotit na ruaj se ashtë Zotit mirë. Më duke që i regulova tani. Ok, tani jam nga gjitha live. Mirë mbroma edhe njerë nga Facebook, nga kisha online, edhe nga në Instagram, edhe në TikTok, pra të gjithë ju pjesëtarë dhe kishës online, Jezus Krishti është Zoti i gjithë Shqipë folësve. Ju përshëndes dhe ju bekoj kudo që jeni. Lavdia i qof Zotit që ju keni marë kosot, të jemi bashk live, edhe të jemi të kalojmë një kohë me Perëndin dhe të bekojemi me fjalën e Perëndis. Se jam e sigur se nuk u ka marrë malli për mua, s'keni ardhur për mua, por keni ardhur për të bekuar me fjalën e Perëndis. I lirë bekime Zotit bekoft ty dhe familjen tënde, e të leva Zotit të bekoft motër. Ti je kaq besnike, Zotit të të bekoj ty dhe familjen tënde, Zotit bekoft financat e tua, dhe Zoti i bekoft dhe i shumë fishoft financat e tua në çdo drejtim. Zoti të bekoft Flamur Shkullaku, Zoti të bekoft Rudina, Zoti të bekoft Pranvera, Zoti të bekoft Genti, Zajgë Zekne tu në taj në familje. Amen, haleluja, mirë mbrëma Tobias, halo, ish grystish, Daniel, Zajgë Zeknet, haleluja, amen bona, zajk zek në qofshe bekuar ti dhe familja jote. O, Jezus, ne të adhurojmë ty. Jezus, ne të adhurojmë ty. I përlëftuar qoft emri jut në shekuj të shekujve. Zot të qof laftia, jeti Zot, shefi i kësaj nate. Jeti Zot, bosi që drejton gjithë shka. Zot, titulli më i lartë që mund të ketë diçka është Zot. Dhe askush tjetër nuk është Zot përveç teje. Prandaj dhe ne të adhurojmë dhe të falenderojmë. Dhe ne të shpallim sot. Dhe përgjithmonë ti je Zoti ynë.
Jezus Krishti nga Nazareti, Zoti i ardhur në mish. Ne të adhurojmë dhe të falenderojmë. Mbushe këtë natë me pranin tënde. Mbushe këtë natë me udhëheqjen tënde. Bëhe fjallën tënde të gjallë. Bëhe fjallën tënde si një zjarr që përvëlon. Bëhe fjallën tënde, Zot, si një zjarr që djek çdo gjë që nuk është prej teje në jetën tona. Dhe o Zot, sot unë të lutem specialist na shëro. Zot, unë lutem sot që fjalla jote të na shëroj. Shëro, o Zot, të gjitha ata që janë sëmur. Shëro dhe ata që kanë familjar sëmur sot. Në emrin tënd, Jezus, ne kërkojmë prekjen tënde dhe pranin tënde në familjet tona. Prekjen tënde dhe pranin tënde, Zot, në trupat tanë. Dhe të lutemi, Zot, bëja të prekën një shenjë sot me fjallën tënde dhe na bëj që ta mbyllim këtë natë të shëruar. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Amen, amen. Mirë mbroma edhe njerë të gjitha ta që erdhën tani. Zoti ju bekoft dhe e përdort këtë natë për të na shëruar. Ajo që ndjej në zëmër është shërimi. Dhe ne e lam dje për gjysëm shërimin. Dhe të dashur motra dhe vëllezër, e dini ju se cila është një ndër arsyet kryesore, ose mund të themë më mirë, kryesorja. Arsyeja është që njerëzit nuk marrin shërim, sepse një gjë është e vërtet. Një gjë është e vërtet, që Zoti do që të gjithë ne të jemi të shëruar. Zoti do që të gjithë ne të kemi shëndet. Zoti do që asnjë sëmundje në trupat tanë të mos ketë vend. Kjo është vullneti i Zotit. Ky është vullneti i Zotit. Kjo është e vërteta. Dhe megjithatë, pavarësisht se njerëzit luten, kërkojnë lutje, luten vetë, përsëri disa nuk shërohen. Disa marrin shërim direkt, disa të tjerë nuk e marrin. Dhe nuk ka formula në këto që unë do them sot. Nuk ka rregulla që unë të them që të gjitha këto pikat që kam thënë unë janë rregulla edhe kjo është e vërteta. Jo. Unë them atë që mua Zoti më ka treguar dhe një gjë është e vërtet tamam. Që Jezus Krishti është Zot. Që Jezus Krishti vdiq në krysh për mëkatet tona. Dhe ai mori gjithë sëmundjet tona. Kjo është e vërteta. Por shumë njerëz nuk e din këtë të vërtet. Shumë njerëz nuk e njohin këtë të vërtet. Dhe sipas Ozeas 4:6 është shkruar: populli im vdes për munges njohurish. Pra, shumë, ne flasim për të krishterët, gjithmonë që ne predikojmë këtu, është ndryshe kur unë dalë, unë gjilizoj. Kur ne dalim në rrugë dhe unë gjilizojmë, atër ne po ju flasim jo besimtarve, dhe do të kemi një gjuhë tjetër të folure. Do ju thosha, ktheuni te Krishti. Eja një që të shpëtoni shpirtrat tuaja. E janë që të çliroheni nga prangat e ti. Por, këto fjalë që unë po flasë tani, ju drejtojnë të krishterve. Ata që e njojnë Zotin. Por sa e sa të krishter, akoma nuk e pranojnë dhe nuk e din që vullneti Perëndis është që ti të jesh i shëruar. Që vullneti Perëndis është që ti të kesh shëndet dhe të jetosh gjatë. Tek letra e tretë e Gjonit, ne lexojmë se si apostulli Gjon i shkruan dhe thot: unë uroj që të jesh mirë, si që je mirë në shpirt, të jesh edhe në trup. Pra, në shpirt ne i kemi të gjitha. Zoti e beri veprën e ti në kryq. A i tha u krye, unë i mora gjithë sëmundjet, i mori gjithë lëngatat, që ne të kemi shëndet.
E me gjitha ata, shumë të krishterë nuk e besojnë këtë gjë. Shumë të krishterë edhe nuk e din këtë gjë. Shumë të krishterë mendojnë që duhet të presin botën e përtejme, pasi të kenë ndërruar trupin, pasi të jenë bërë të pavdekshëm, pra të kenë lënë trupin e vdekshëm, atëherë nuk ka sëmundje. Të dashur motra dhe vëllezë, kjo nuk është e vërtetë. E vërteta është, lutja thot, ardhë mbretëria jote. Mbretëria e Perëndis do të thot, për kryeshmëri, në qiell nuk ka sëmundje. Nuk ka lëndime. Dhe prandaj Krishti vdiq që qielli të jetoj në ne. Që fryma e Perëndis të jetoj në ne. Dhe unë dua t'u flas sot edhe ta filloj së pari. Shumë njerëz nuk shërohen sepse nuk e besojnë në zemrën e tyre ose nuk e din që Krishti vdiq që ti të kesh shëndet. Me faljen e mëkateve, kur ti u pendove që erdhe te Krishti, kërkove falje për mëkatet, me faljen e mëkateve, ti more dhe shëndetin. Pra, shumë njerëz që ngelen smur, është mungesa e njohurisë se çfarë bëri Krishti në kryq. Kush ishte vepra e tij në kryq? Pse duaj Krishti të vdiste? Pra nuk e njohin tamam veprën e Jezus Krishtit. Kjo është një ndër arsyet e para fare, mendoj unë. Pse disa të krishterë nuk shërohen? Zoti do të gjithë bijtë e ti të mos kenë dhimbje. Zoti do që ne të jemi të gjithë të shëruar. Por të dashur, shkoni sot për para Zotit dhe merreni veten tuaj në pyetje. A beson ti që Jezus Krishti do që ti të kesh shëndet? A beson ti me gjithë zëmër që Jezus Krishti vdiq në kryq, u raf, u godit, mbajti kurorën me gjëmba, u pështy, u keq trajtua, u varë në një kryq prej druri për të marrë çdo mallkim dhe çdo sëmundje tënde? Prandaj, zgjeroj kufijt e zemrës dhe merre sot këtë të vërtetë në ty. Në kryq u bë pagesa për ty. Jo vetëm për shpirtin tënd. Jo vetëm për shpirtin tënd. Por për ty komplet. Zoti nuk të ndan. Zoti nuk thot shpirti më përket mua. Tani në këtë tok, hajt vazhdo si të vazhdosh, të ri që u zvar, edhe jeto si të jetoshe, kur të vish në botën tjetër, do t'jap një shpi, një vil të madhe, që ti të thuash, okej, vuaj të andej nga toka, po këtu ama në qiell, kam një vilë mër vla që asë njeris më afrohet, edhe jam mbret mbi mbretër. Jo, jo, Zoti thot, mbretëria e ti fillon këtu, që ditën që ti e shpëtuar. A i vdiq për ty. Pagoj çmimin tënd që ti ta kesh bekimin e plot. Pra, arsyeja e parë që shumë njerëz nuk shërohen, është mungesa e njohurisë për veprën e Jezus Krishtit. Arsyeja e dytë, mendoj unë, pra të parën është njohuria. Definitiv. Dhe më përpara kisha menduar që e para është besimi. Dhe sot i cova dhe njerë këto në mëndje, dhe mu hapë mëndja për të kuptuar nëse ne kemi besim për gjërat e gabuara, sepse kemi njohuri për gjërat e gabuara, atër do të marrim gjërat e gabuara. Prandaj, vendimtare është njohuria.
Sa njohuri kemi neve? Kë kemi njohuri? Kur kemi njohurin e dur, do të kemi besimin e dur. Do të besojmë gjërat e dura, se pa besim nuk ka marrje të shërimit. Por kur ti e di se çfarë bëri Zoti për ty, atër besimi në ty rritet dhe e merë shëndetin tënd. Dhe e merë çlirimin tënd, kur ti e di dhe e di dhe e di çfarë Zoti bëri në kryq. Haleluja, prandaj, si pikë të dytë, unë kam vënë mungesën e besimit për të mos marrë shërimin. Pra, Zoti e ka bërë veprën e ti në kryq. Por mungesa e besimit të një njeriu bën që të mos ta marrë shërimin. Nuk beson në kryqin, nuk beson megjithse ka një uri, nuk beson që është e vërtetë, nuk beson që të lutet tek Zoti dhe do ta marrë shërimin. Nuk beson se disa e marrin shërimin nga lutjet, disa e marrin shërimin nga lyerja me vaj, disa e marrin shërimin nga lutjet me, në gjuhët e huaja. Pra, unë do të bëj një pikë tjetër një ditë, mënyrat e marrjes së shërimit. Pra, mënyrat e marrjes së shërimit është një gjë tjetër, dhe çfarë pengon shërimin është një gjë tjetër. Dhe ajo që pengon shërimin, një ndër pengesat është mungesa e besimit. Sepse është shkruar tek Hebrejt 11:6. Edhe pa besim është e pamundur që ti pëlqesh Perëndis dhe ti afrohesh Perëndis. Duhet të besojmë që Perëndia është dhe se ai është shlyesi i atyre që e kërkojnë. Pra ti duhet të besosh në Perëndin, duhet të besosh që ai është shlyesi i mëkateve të tua që të marrësh shërimin, që të marrësh çlirimin. Se shpëtimin e ke marrë tashma. Pra nëse ke marrë shpëtimin, atër duhet të besosh më tutje. Pra ndaj dhe Hebrejt 11:6 thot që, pa besim, ti nuk mund t'i pëlqesh Perëndis. Besimi është ai që të bën ta marrësh shëndetin. Kur ti beson e beson e beson në zemrën tënde, Zoti im e pagoj çmimin për mua. Zoti im u godit për mua, Zoti im u ndëshkua për mua. Prandaj dhe shëndeti është imi. Shërimi më përket mua në emrin e Jezus Krishtit, sepse Zoti im pagoj për mua, Zoti im u ndëshkua për mua, Zoti im u kryqëzua në kryq prej druri për mua. Prandaj, besimi në veprën e kryqit, jo në ty. Shumë njerëz i besojnë vetes, por nëse ne i besojmë vetes nuk mund të shërohemi. Është një pikë tjetër kjo. Por besimi në kryqin dhe në veprën e Krishtit ne na jep çlirim, shërim dhe jetë. Pra, pika e dytë që kam nxjerrë unë është mungesa e besimit tek Jezus Krishti, që bllokon marrjen e shëndetit, marrjen e shërimit. Pika tjetër është disa njerëz nuk shërohen sepse janë marrë peng të rebelimit. Janë marrë peng të kurvërisë shpirtërore. Dhe e dini çfarë? Këto ditë unë po lexoj dhjatën e vjetër. Dhe sa herë pasi kam lexuar, kam mbaruar, kam shkuar përpara Perëndisë dhe kam thënë: O Zot, më fal. Më fal për çdo kurvëri shpirtërore. Më fal për çdo gjë që nuk të kam nderuar ty. Më fal, o Zoti i shenjtë. Sepse Izraeli e nisën kaq mirë punën. Dhe dini ju, Zoti u tha, shkoni dhe do të eliminoni çdo njeri që jeton atë vend. Por Izraeli nuk e bëri, rebelovi ndaj Zotit. Dhe Zoti i tha, ata flijojnë fëmijët e tyre. Ata i merrnin fëmijët, i lindinin apostafat dhe pastaj i hithnin në zjarr dhe i ofronin si ofertë për zotrat e tyre. Dhe Zoti i tha, nuk mund të duroj këtë popull të jetoj. Por a e dini ju,
që kur lexova sot se si me të vërtet, ata jo vetëm që i lanë, por bilen disa mbretër të Izraelit u ben si armiqtë e tyre, me të njëjtin mëkat. Dhe Zoti ka shkruar, kishte fjala, kishte shkruar, të vriten të gjithë ata që ushtrojnë kurvëri të shenjtë. Që ushtrojnë kurvëri të shenjtë. Pra quhet kurvëri e shenjtë shpirtërore. Kur ti nuk nderon Zotin, por nderon demonët. Ata e quajnë shenjtëri demonët, më shenjtërove mua. Shenjtërove e me di që do të thot, ti jepesh 100%. Dhe të dashur, shumë njerëz, për shkak se e kanë dhënë shpirtin e tyre, e kanë shitur, kanë kryer idhujtari, është marrë pengë shëndeti tyre. Dhe me gjithë se janë bërë të krishter, ata nuk janë penduar, nuk janë penduar me gjithë zëmër për çdo kurvëri shpirtërore që kanë bërë, për çdo adhurim të idhujve, për çdo vajtje në për këto vendet e shenjta. Nuk janë, shiko, nuk janë ata të shenjt. I ligu i ka manipuluar për të bërë të shenjt malet, për të bërë të shenjt të vdekurit, që janë vetëm krijesa. Vetëm Zoti është i shenjt krijuesi. Prandaj, çdo person që është shpëtuar i përket Jezusit, por nuk është penduar, e dinit ju, Joze ishte një mbret që a i bëri të gjitha si pas vullnetit të Perëndis. Por thellë në zëmrën e ti, a i përsëri nuk shkovi edhe njerë vetë për para Perëndis, me gjithë se Zoti tha, rrugët e tua të tanishme janë të mrekullushme. Pra të dashur, me gjithë se rruga jote tani është e mrekullushme, ti ke zgjedhur Jezusin, përsëri është diçka nga e kaluara jote, sepse atje ku ti kishe shitur veten te kjo kurvëri shpirtërore, ai ka të drejtë në jetën tënde. Dhe nëse ti nuk pendohesh me gjithë zëmër për para Perëndis, i ligu ka të drejtë në ty. Prandaj një arsye që blokon shërimin tënd është kurvëria shpirtërore që ke pasur. Ose ndoshta ti jeton akoma, je i krishter dhe jeton akoma në një kurvëri shpirtërore. Sa e sa janë të krishter dhe vend dhe puthin statujat. Vend dhe puthin këmbët e statujave. Sa e sa të krishter, vend dhe vend në përkisha ku ka të vdekur të varrosur dhe i quajnë të shenjtë dhe i puthin këta të shenjtë. Nuk ka të shenjtë përveç Zotit. Nuk ka të shenjtë. E dini ju një stil, kur lexoj tani edhe një herë dhjatën e vjetër, unë nuk e kisha lexuar asnjëherë dhjatën e vjetër kështu, komplet nga fillimi në fund librat e mbretërve. Nga fillimi në fund kisha lexuar gjithmonë 3 kapituj, 4 kapituj, por unë po shikoj që është një komplet një hapje tjetër të horizontit në mua. E dini çfarë? Kur lexova se si mbreti Jozue, Joze, mori dhe të vdekurit, të gjitha ta të vdekur, që ishin si të shenjtë për popullin, i mori i dogji dhe i hodhi hirin e tyre në lum, sepse njerëzit thoshin Zoti, por kishin kurvëruar duke ju lutur të shenjtëve, duke ju lutur të vdekurve. Bile kishin arritur deri aty sa kishin marrë shkopin e Mojsiut dhe kishin bërë një statuj dhe flijonin idhuj. Prandaj të dashur, sa e sa të krishterë jetojnë edhe kështu. Dhe sot kur shkova për para Zotit dhe thash, o Zot, kështu ne nuk jemi. Edhe Zoti me njerë më fryma më foli në zëmër, e ke shumë gabim. Sa e sa të krishterë jetojnë pikërisht kështu. Kështu si që jetonte populli i Izraelit. Një jetë të dyfisht. Nga një anë, beson që Jezusi i mori në krysh të gjitha sëmundjet dhe që Jezus Krishti është Zoti i ardhur në mish. Nga ana tjetër,
Çfarë lidhje ke ti me statujat? Çfarë lidhje ke ti me të vdekurit? Çfarë lidhje ke ti vetëm se është varrosur në një kish? Edhe që ka ai shenjt, vetëm sepse ai ka bërë një vepër të mirë në jetën e ti, atëherë është i shenjt dhe ti duhet vesh të puthësh këmbët e ti, statujën e ti. Kjo është kurvëri shpirtërore, motra ime dhe vlla im. Prandaj, i ligu ka të drejtë të mbaj peng jetën tënde. Pendoni. Kjo është një arsye që blokon shërimin tënd. Pra, ka shumë të krishterë. Sot kur shkova dhe njerë për para Zotit për këta, në zëmë, u me njerë thashtë kësho, u lafti Zotit, ne si jemi kështu, ma ta Izraelis pas kam pasur me në të fare, ma. Pa ta të Izraelit pas kam pasur me në të fare, mor, fare, more. Por Zoti i shpëtovi, por Zoti i nxori nga deti, mor, i kalovin mes të detit, more. Si rana ta, more, kështu vinin, adhuronin të vdekurit atje, edhe i quanin të shenjë në vend të Zotit. Edhe me një herë më të i shpovi fjala. Bia ime po ecën shumë tutje. Sa e sa të krishterë bëjnë të njëjtën gjë sot. Të njëjtën gjë. Me gjithë se janë të krishterë, tonë, ajtë më po shkoj, po shikoj një filxhan si kur qarë u be. Ajtë më me gjithë se janë i krishterë, qarë thonë hyet mora manë. Qarë thonë zen, ajo, shenja zodiakale ime morsë, aman, qa thotë. Po s'ka gjithë se Zoti i ka kryuar dhe këto. Zoti yjet, Zoti i ka bërë. Pse të mos ti di? Po, Zoti i ka bërë dhe henat e reja. Po, Zoti i ka bërë, moj Zoti im. Po, i shikojnë këto punë. Kështu jetonin dhe Izraelitët, i kishin përzjerë. Nga e ishte i shenjë Zoti, dhe tempulli ti ishte i shenjë, kishin futur të gjitha shenjat zodiakale. Një qik nga Bali këte, një qik nga Ashkiloni këte, një qik nga një demon tjetër këte, një qik këte, s'kishte më vënd për Zotin aty. Pra ndaj të dashur motra dhe vëlezër, një arsye që ka marrë peng shëndetin tënd është, nuk jeton me 100% zemër për Perëndin, por gjysma për Krishtin dhe gjysma për idhujt. Pra, gjysma për idhujt. Prandaj, ka ardhur koha, do t'jesh i shëruar. Largohu nga çdo gjë që ka një figurë. Mojsiu tha në ligjet, nuk do të bësh asnjë skulptur. Nuk do të bësh asnjë figurë. Nuk do të marrësh asnjë dru dhe asnjë metal t'i japësh formë dhe të biesh përmbys përpara tyre. Prandaj Zoti nuk e la trupin e Mojsiut. Prandaj Zoti e mori trupin e Mojsiut. Ata gjetën një, kishte Mojsiu shkopin, shkopin morën e ben, idhujtari. Mendoj ti, pra të dashur, launi nga idhujt, launi nga skulpturat, pendoni sa i keni vënë buzët në ato skulptura, ju keni marrë një mallkim në buzët tuaja. Keni marrë urrejtjen e Zotit. Zoti nuk e duron dot konkurencën. Ai e ka thën, hapur, është një Zot xhelos që ndëshkon deri në 4 gjeneracione. Por lum ne që kemi Jezusin që mund të pendohemi. Lum ne që kemi Jezus Krishtin që mund të vëm në krahët e Tij dhe të marrim faljen. Prandaj bi dhe bia të Perëndis, pendoni dhe lini idhujt. Lini të vdekurit në botën e tyre, sepse një i vdekur nuk mund të të ndihmoj, është gjithmonë një demon mbrapa atit që ti thërret. Kjo ishte arsyeja e tretë, idhujtaria, pra kurvëria shpirtërore, që blokon dhe pengon që ti të marrësh shërimin. Arsyeja tjetër është vetë dënimi. Arsyeja që ti nuk shërohesh është kur ti vetë dënon veten. Nuk ka mallkim më të madh. Asnjë mallkim tjetër nuk është më i madh se sa kur ti
mal kompetente ende. Se kur ti nuk shpall jetën për veten tënde, por shpall mallkimin. Kur ti e urren veten tënde. E dini, nëse do të kthehemi në dhjatën e vjetër, të gjithë Izraeli duhet t'i thoshte bekimet dhe mallkimet. Ti dëgjonin dhe ti thoshin dhe të thoshin amen. Pra, çdo fjalë që ti thua, mallkim për veten, nuk ka asnjë mallkim tjetër. Nga i thën nga dikush tjetër. Mund të jetë si Balaami, magjistari më i madh. Nuk mund të thërri birin e Perëndis, nëse ai është 100% në Krishtin dhe nëse ai nuk e ka thën vet këtë mallkim. Prandaj të dashur motra dhe vëllezër, çto ajo që pengon shërimin tënd është kur ti ke mallkuar veten tënde. Kur ti ke thënë, unë nuk do rroj më, unë do vdes siç ka vdekur mamaja, do vdes dhe unë. O, në fisin ton, nga kanceri kanë vdekur gjithashtu, do vdes dhe unë. O, mamaja ime vajti 40 vjeç, edhe unë aq. Ose, unë kam dështuar një fmi, Zoti do më vras për këte. Unë kam vrar një fmi, Zoti do më vras. Nuk më le Zoti pa ndëshkuar. Ose, në fëmirin time, kam bërë këtë të ligë. Zoti nuk do më leri pa ndëshkuar, Zoti do më ndëshkoj. Pra, ti thërret gjyshin vetë mbi kokën tënde. Dhe, kjo blokon shërimin, kur lutën njerëzit, ose kur lutesh ti vetë, fryma nuk mund të veproj, sepse është një mallkim që ti i ke dhënë autoritet mbi ty. Prandaj të dashur, një arsye që shërimi nuk merr vend në ty është vetë mallkimi. Kur ti mallkon veten dhe dënimi i vetes gjithashtu, ti ke shpallur vdekje me gojën tënde. Sa e sa njerëz e kanë marrë jetën e tyre peng nga mallkimet që kanë thënë. Sa e sa njerëz janë sëmurur sepse i kanë thën ato gjëra. Sa e sa njerëz kanë shpallur, siç vdish motra ime, do vdes dhe unë. Siç vdish gjyshja ime, do vdes dhe unë. Ose, hajt le të rroj unë sa të rroj ti gjyshja ime, pa pastaj bolli kam. Sa ruaj ti rroj ti gjyshja jote moj? Po ruaj, rroj ti një 60 vjet. Po qa janë 60 vjet sot, more, mor vla, mor motor? 60 vjetë sot si janë asë gjë. Perëndia na ka bekuar të jetojmë 100 vjetë. Ti ke thënë do rroj sa gjyshja. Zoti donte që ti të rroje 100, zbehet më gjë, sepse ti e ke thënë që mo do rroj sa rroj ti gjyshja 65 vjeç. Pra qa të të bëj Zoti ty? A? Zoti së ndimon do. Sepse ti i ke thënë Zoti, Zoti kishen mend mi e pje 100, po unë e kam thënë. Sa gjyshja? Thua ti, okej, okay, po unë e kam thënë këtë fjalë në rinin time. Po e ke thënë në rinin tënde, po ajo është akoma në aktivitet nëse ti nuk e thyen. Nëse ti nuk shpendohesh për para Zotit dhe shkon për para Zotit. Edhe a thua, Zot, unë vi për para teje. Dhe më falë që kam gjykuar vete. Më falë që e kam thënë këtë mallkim mbi veten time. Pra i mallkim është akoma në fuqi, për aq kohë sa ti nuk e shkuar te Krishti ta çfuqizosh. Dhe shumë njerëz nuk marrin shërim, sepse po vjen koha e 63 vjeçarit, sa që ishte gjyshja, edhe vdekja pret në dera. Okej, okay, kuptoni ju tani? Pra ndaj të dashur, po e u them, që shumë njerëz kanë mallkuar veten e tyre. Dhe nëse nuk ka mallkim më të fort se sa mallkimi i vetes. Tjetër, një tjetër është që nuk lejon shërimin, që ti të marrë shërimin është, kur ti e justifikon sëmundjen. Kur i ligu të ka futur në mendje, që, shiko, kur je sëmur, ne kishim një motor, po ja u them vërtet një motor në besim, që ajo ishte gjithmonë smur, e dini pse, sepse
kishte kuptuar që kur ishte smur, burri rinte në këmp. Fëmijët i rini në këmp. Mo të gjithë respektonin, thoshin, ah, hapini rrug filankë se është e smur, moj, ka që e smur sa s'ka. Tër jetën ajo e smur. Tër jetën. Sepse i pëlqente mëshira e njerëzve. I pëlqente të ishte në qendër të vëmendjes. I pëlqente se merrte edhe si një pension të vogël kështu ndime nga që ishte smur. I pëlqente kaq shumë kudo që vinte në dasma, kudo që vinte në varrime, kudo që vinte njerëzit çoheshin e thoshin hapjani rrugën se është e smur, gjunaf, është e smur. Dhe i pëlqente ky roli i mëshirës. Shumë njerëz nuk marrin shërim, vin kërkojnë lutje, vin i thon Zotit më shëro, por ajo ndjenja e mëshirës është më e ëmbël se sa shërimi. Dhe kështu nuk mund të marrin shërim. Ne kishim vetë këtu një motër që ishte pikërisht ky rast. Dhe të dashur, por Zoti i foli nëpërmjet fjalës. Dhe i tha shumë hapur. Do rrosh e do shërohesh, apo erdhi koha të vdesësh. E kuptoni? Hapur fjala e Perëndis. Dhe ajo u çua dhe tha, nuk e dua më mëshirën e njerëzve. Nuk e dua më. Unë ndahem nga mëshira e njerëzve. Unë ndahem nga ai pension që marr. Unë ndahem nga gjithë ato kujdesje të njerëzve që më lirojnë radhën kudo vete, gjithmonë më hapin rrugë për mëshirë, unë i dorëzoj sot te Krishti dhe dua shërimin tim. Që atë ditë ajo mori shërimin. Që atë ditë ajo është e shëruar, ka filluar punë, është bekuar edhe ka gjithë bekimet. Më tha një ditë nga njëri ligu më tundon dhe më thot, ktheu moj Samir ishe atere, as punoje, rinin të gjithë kujdeseshin për ty, ti ishe në qendër të vëmendjes, dhe tha, nëse unë nuk do të qëndroja çdo ditë në fjallën e Perëndis, nëse nuk do të qëndroja çdo ditë, se çfar Zoti ka për mua, do isha kthyer si që isha më parë. Por kam vendosur të qëndroj në Zotin, dhe unë nuk më duhet mëshira e njerëzve. Tani, letë jemi si që thot fjala, bia e dashur e Perëndis për të qenë bretëresh dhe nuk më duhet më mëshira. Më mirë të më urrej njerëzit dhe të jemi zgjedhura e Perëndis, se sa të kenë mëshirë për mua dhe të jemi ai fundi i tenxheres. Nuk e dua më. Haleluja! Pra të dashur, kjo është e vërtet. Që nëse ti ke një justifikim në zëmrën tënde, pse ti je i sëmur, do të thot që ti nuk e pranon shërimin me gjithë zemër. Ti nuk do të shërohesh. Zoti të ka shëruar, por ti nuk do të amarrësh, sepse janë këto favoret e tjera, nuk ka favore në sëmundje, në? Kur nuk ka favore në sëmundjet. Por i ligu i manipulon gjerat në mënyrë të tillë, që ty të duken favore, moj. Asaj motrës i dukeshe favor, që vinte në një dasëm dhe njerëzit fapja hapnin rrugën se kalonte ajo për gjunaf kështu. Është e smur, hapjani rrugën, hapjani. Është e smur në dyqani, lirojani radhën. Pra në çdo vend kishte këto favoret. I ligu është dinak, është shumë dinak. Pra ndaj motrat dhe vlezrit e mi, një arsye është që njerëzit nuk marrin shërimin, kur kanë bërë kompromise për sëmundjen e tyre. Kur shikojnë ndonjë çdo justifikim për sëmundjen tënde, është një arsye që ti nuk do të shërohesh. Sëmundja nuk ka justifikim. Sëmundja nuk ka justifikim. Nuk flas këtu për sëmundjet që vijnë nga keq ushqyerja. Kjo është komplet tjetër. Kjo është budallalek. Sepse nëse ti fillon dhe ha vetëm gjëra të skuqura, ha vetëm gjëra që nuk ke asnjë vitamin, atëherë këtu nuk është fajtor Zoti, je vetë. Unë nuk flas për këto. Unë flas për justifikime të sëmundjeve që ti thua, ok, kam një arsye sepse, shiko, e ka pasur gjyshja ime këtë sëmundje.
Edhe, prandaj un kam një arsye ta kem këta, justifikim, ose marr një pension, ose shiko si më shikojnë njerëzit. Pra, çdo justifikim është një arsye që ti nuk do të shërohesh. Zoti do që ti t'jesh i shëruar. Zoti do që ti t'kesh shëndet të plot. Zoti do që ti t'jesh e shëruar në çdo qelizë të trupit tënd. Dhe Zoti do që ti t'jesh mbret dhe mbretëresh. Dhe jo sklav dhe bishti. Pra, bishti ka nevoj për mëshirë. Koka nuk ka nevoj për mëshirë. Koka merë vendime dhe drejton. Zgjidhe vetë, do të rish akoma i smur dhe të shikosh të favoret një pension që t'i jep shteti, një favor që t'i japi në rrug, apo do me të vërtet të shërohesh. Zgjidhe ti, Zoti të ka dhënë vullnetin e lirë. Zoti do që ti t'jesh i shëruar. Pra, kjo ishte një ndër çdo justifikim për të justifikuar sëmundjen, është prap një blokadë që ti nuk merr dot shërimin. Një tjetër është arsyeja e mallkimeve që rrjedhin nga ligji për të rirë 28. Duke filluar nga rreshti 15 dhe tutje. Pra, unë e thash pak i dhujtaria pak më lartë, por nuk mjafton këtu. Çdo mos bindje ndaj Perëndis është mallkim. Dhe çdo mallkim ka të drejtë të prekë jetën tënde. Pra, nëse ti nuk pranon të kesh të jetosh si pas regulave të Perëndis, por më katon me vedije, pra, çdo më kat me vedije, është një dere hapur që të gjitha mallkimet të ligji për të rirë 28 nga rreshti 15 e tutje, të kenë një rrug të hapur. Pra ndaj shiko e njerë, çfarë më kati je duke bërë me vedije. Shko te Krishti, a i do të ta falë. Pra, çdo mëkat me vedije, nëse ti jeton në një mëkat me vedije, nuk mund të marrësh shërimin. Pra, çdo mëkat që ti e bën, çohesh në mëngjes e thua, do i ki të vjedh në një palë këpuc sot, ose çohesh në mëngjes, unë kisha një vajzë, një shoqe, një të njohur, që e dashur, ajo erdhi për 3 muaj këtu në Gjermani, edhe më tha do rrite këtu. Dhe e di qa bënte, qo është e në mëngjes, kur vinte me një dorë plot me robat, qa përre, vodha këto robat. Nuk ishte e krishter, por nëse ti jeton çdo ditë me këtë mëkat, ose qo është dhe thua, ta shikoj një qik, atë burin e gjitones, se që në mëngjes morti, ja ka më vënë syrin atë burit të gjitones, nuk është gjajo gruaja e ti, shkjo sa e bukur jam unë mëj, të vishem një qik provokante, që kur të kaloj afër ati, më than, ti bëj syt në i ka kaq, ti bëj kaq, moj kaq ti bëj, se gruaja e ti nuk është gja, unë yli këtu sa kaloj morti, të më shikoj mua. Sa e sa, ecin me këto mëkate me vedije, për të provokuar burrat, për t'i tërhequr ata pas vetes, ose burrat, bej, ku di unë se qa bëjnë këta burrat, se botën e burrave nuk e njof, po. Pra të dashur, nëse ti jeton me mëkatin me vedije, si skutojt që ai mëkati që ti jeton me vedije, nuk ta le shërimin që të vite këty. Pra, disa nuk shërohen, sepse jetojnë në mëkat me vedije. Gjykoj edhe njërë veten, shko edhe njërë, çfarë është në një mëkat? Zoti ka falje. Zoti ka me të vërtet falje. Dhe tjetër është një arsye, pra, edhe njërë po e the,
je të jetosh në mëkat me vetdije, nuk mund të pretendosh që Zoti do të shëroj. Mëkati mbyll derën vlla. Mëkati thot më përket mua, ti thua po i përkas Krishtit, i përket ti Krishtit, po si e në Krishtin. Ka mbrojtjen e Krishtit, jo ai që thot i përkas Krishtit, por ai që jeton në Krishtin dhe për Krishtin. Ky është ndryshimi. Pra, kush jeton me mëkat me vet në mëkat me vetdije, mos presi as shërimin. Tjetër është një arsye që bllokon shërimin, sepse Zoti do që ti të jesh i shëruar. Zoti do që ti të kesh shëndet dhe jetë të gjatë dhe të të përdori këtu në tokë. Por një mëkat tjetër është mos falja të dashur motra dhe vëllezër. Mos falja është një armik shumë i madh. Shumë i madh. Që ti të mos shërohesh. Mos falja veporta të hekura, të hekurta, dhe nuk e lejon frymën që ti të shërohesh. Mos falja është një armik i brendshëm, që çdo ditë ti ndërton vemure, mos falja vjen dhe i shkul edhe njerë çdo gjë që ti ke ndërtuar. Ti ndërton ditën, i besoj Zotit, i besoj Jezusit, unë jam me Zotin, Zoti më ka shëruar, Zoti më ka çliruar, Zoti im Jezus, mua, mua, mua. Mos falja tallet me ty në brendësi. Mos falja tallet, sepse ti ndërton me goj, mos falja vjedh brenda teje. Mos falja është një armik shumë i madh. Shumë njerëz nuk marrin shërimin, sepse kanë mos falje brenda tyre. Nëse do të lexojmë Mateun 18, rreshti 21 deri në 35, ne do të lexojmë për një shërbëtor që vjen dhe Zoti i fali gjithçka që ai kishte borx. Por ky njeri, dikush tjetër i kishte marrë borx këtij, i kishte marrë disa qindarka. Dhe ai vete e kap për gryke dhe i thot, dua lekun tim. Harroj që Zoti i fali aq shumë, por ai nuk e falte qindarkën tek ai borxhiu. Dhe dini se çfarë bëri Zoti? E mori dhe i tha, e futi në burg dhe e dorëzovi në duart e torturuesve. E dini ju çdo të thot kjo? Ti mos falja të dorëzon në duart e torturuesve. Mos falja sjell çrregullimet mendore. Mos falja sjell panik atakën. Mos falja sjell problemet me kockat. E dini ju që shumica e problemeve të kockave, pothuajse 90% është mos falja. Pra, mos falja është një pemë e hidhur që helmon gjithë trupin. Sa me madhe bëhet mos falja, aq më afër vjen vdekja e një njeriu. Është vërtet e thënë, sa me madhe është mos falja, aq më afërt është vdekja e atij njeriu. Jo me shërim. Pra, mos falja është bllokusi shumë i madh i shërimit. Zoti do që ti të jesh i shëruar. Zoti do që ti të kesh shëndet. Por kur ti nuk i fal njerëzit, kur ti ke mos falje, ti nuk e fal motrën tënde, ti nuk e fal vllain tënd, ti nuk e fal gjitonin, ti nuk e fal atë që të ka përdhunuar, atë që të ka rrahur, atë që të ka ndëshkuar. Ti nuk e fal burrin tënd për atë jetë, për ato që ai bën. Ti nuk e fal vajzën tënde për atë që të ka lënduar. Ti nuk fal, ti ke mos falje. Po ta them, mos falja nuk dëmton kur atë që ta ka bërë borç. Asnjëherë. Mos falja të dënon ty. Dhe mos falja nuk e le shërimin që të marrë vend në ty. Prandaj, kur ti kërkon shërim,
kur ti kërkon praninë e Zotit, kur ti kërkon që të shërohesh, fali të gjithë. Një motër më ka pyetur njerë, si ta kuptoj që unë dike e kam falur. Unë e kam falur, mu e kam falur. A do të regoj një shambu. Një motër njerë ishte, më duaj të lutesha, dhe i dhash motër, ti ke shumë mos falje. Edhe tha, i kam falur mu i të gjithë. Mu i kam falur, tha, ma kam bërë borç, nuk kam lënë njeri më pa falur. I kam falur, tha, dhe pikal keta, kjo është e vërtet, unë nuk kam asë njeri më për të falur. Okej, okay, thashon, le ta marrim në prov. Fillo dhe beko tani, atë që ta ka bërë borç kaq shumë. Fillo dhe bekoj aman me gjithë zamër, o Zot e bekoj, jepi shëndet, jepi jetë, jepi o Zot i mishenjë martesat e fëmijëve, i bëj që ti martoj fëmijët me njerëz të bekuar, o Zot bekoj në gjithë shka. Kur unë e pash se si, po bej flake kuqe në fytyrë, flake kuqe, tha këto nuk i them unë tha si kur të shtëbet. Unë shumir, them e falë, po ta bekoj unë armikun tim nuk e bej moj si kur. Të rrisë murle, të rrisë murë, tha se nuk e bekoj. Pra, çfarë do të thoshte që nuk i kishte falur? Falje do të thot të bekosh. Falje do të thot ta bekosh tjetrin. Do ta provosh nëse vërtet e ke falur një njëri? Fillo e bekoje me gjithë zemër. Atëherë ti do të shikosh shërimin tëndë. Atëherë do të shikosh ti paqe në shpirtin tëndë. Prandaj, të thuash unë i kam falur, unë i kam falur, po i kam falur, moj po ha. Nuk i ke falur për aq kohë sa ti nuk arrin të bekosh. Ky është çelësi. Prandaj, nëse ti do të jesh e shëruar, ti do që kjo pemë e hidhur në ty të shkulet me gjithë rrënjë, fillo edhe beko. Pikërisht ata që i ke, ta kanë bërë borç sa s'ka. Kjo nuk do të thotë që ti t'je shok me ta. Kjo nuk do të thotë që ti t'thuash, e di qa, më ke bërë gjën më të keqe në fëmirin time, më ke trajtuar, ej, gjëja me turpshme që mund të kesh bërë, po hajtë tani t'ja futim një të ngreni bashk, hajtë bëhemi tani shokët më të mirë bashk, ne asë gjës në ndanë me. Unë nuk po them për këte. Të falësht nuk do të thotë që ti të besh mikingusht. Ndryshojnë situatat. Nëse është një pjestari familjes dhe paralizohet, ziskutohet që ti do vesh ti bësh shërbesh, pavarësisht se çfarë të ka bërë. Por nëse është një njeriu i botës, ty të takon ta bekosh, por ta lësh të qetë në jetën e ti. Zoti vet e vë drejtësinë. Shumë njerëz të krishter ngelen penk i këty i mos faljeve, ngelen penk i mos faljeve dhe nuk mund të shijojnë. Nuk mund të shijojnë. Çdo të thotë ti jesh i shëruar 100%. Pra, nuk ja vlen mormotra ime dhe vlla im që të kesh mos falje në zemrën tënde. A i bën jetën për të qenë, ti shkatron veten. Fillo fale, bekoje, sepse duke e bekuar, ti nuk i jep fundament mos faljes që të futi rrenjët. Bekimi e bën tokën e thatë për mos faljen. Bekimi, kur ti e bekon atë njëri, bën që ajo mos falje të mos ketë fundament. E dini ju, një pemë rritet po të ketë tokë. Po të ketë shkemp, nuk bëhet ajo. Do të bëhet një çikë si barë, por dielli i parë që do dali do ta thaj. Prandaj të dashur, duke bekuar, ju do të thani tokën e mosfaljes. Dhe sa do të kërkoj, pema e mosfaljes të mbillet në ju, nuk do mundet më. Nuk mundet. Dhe ju do të jeni të shëruar. Dhe ju, fryma e Perëndis, ka liri për të shëruar. Prandaj, një arsye që nuk marrin shërim njerëzit është,
mos falja. Unë kam se një motre që momente shumë e rënduar psikologikisht. Fal. Fal motër, sepse ky është qelsi jot. Që ti, Zoti, do të të shëroj. Por nëse ti urrejnë gjitha ta njerës, urrejtja dhe dashuria nuk munden të jetojnë bashk. Dashuria me dashurin munden të bashkohen dy duar dhe të thonë të njëjtën gjë. Por nëse gishtat e mi janë të hapur dhe tjetri është kështu, nuk mund të bashkohesh. Nuk ka, nuk mund të jetoj perëndia dhe urrejtja bashk. Zoti është dashuri dhe ai do të gjej po ashtu dashuri që ti të shërohesh. Prandaj falni dhe bekoni dhe merrni shërimin tuaj. Prandaj shumë njerëz nuk shërohen, sepse mos falja në trupin e tyre, mos falja për njerëzit, nuk e lejon perëndin që të sjelli shërimin. Jo se perëndia nuk e ka bërë shërimin, perëndia e arriti çdo gjë. Tani e ti duhet të bësh pjesën tënde. Falni dhe bekoni armiqt tuaj. Zoti të ka falur ty kaq shumë. Çfarë të kushton ty të falësh disa qindarka? Asgjë. Zoti të ka falur fajet e tua nga më të mëdhat. Çfarë të kushton ty të falësh një fjalë që të ka rënduar? Të falësh dikë që ta ka futur surratin? Të falësh dikë që të ka përdorur trupin tënd? Sido që të jetë, nuk ja vlen që ti të lësh peng jetën tënde. Fal dhe shërohu sot. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Tjetër është të dashur, nëse ne tjetër është që ne na pengon shërimin, është urrejtja për Izraelin. Kur ti thua fjalë të këqija për Izraelin, kur ti mallkon Izraelin, ose kur ti as e ke idenë edhe sa dëgjon për Izraelin, thua një fjalë të keqe. E kuptoni? Dhe ti thua me njerë një fjalë të keqe. E dini, par dje, unë po isha në tavolin dhe po i tregoja burit tim dhe vajzës time që buri im është shumë i habitur se si unë këto dita i po punon nga shpia dhe ju e dëgjoni nga njerëz zërin e tij se vetëm telefonon, edhe është shumë i habitur se si mundem unë të rri 4 orë, 4 orë e gjysëm duke lexuar Biblën pa limit. Edhe vajza ime më tha, mami, nuk e kuptoj. Si ja delti kësaj? Dhe tha, plus, tha, Zoti Testamentit të vjetër ka qenë mizor. I ka vrarë gjithë njerëzit, gjithë fëmijët, gjithë njerëzit. Dhe tha, shbija ime, pikërisht unë prandaj po e lexoj. Sepse shumë njerëz pa disin popullin e Zotit, pa e ditur çfarë është mbrapa. Dhe tha, shumë dua të ta sqaroj ty sot, që ti të kesh një nga thellësia e zemrës tënde, ta dish se sa i mirë, sa i mrekullueshëm është Zoti i Izraelit, dhe sa i mirë, dhe i respektueshëm për Zotin, që mban premtimet edhe sot, është Abrahami, Isaku dhe Jakobi. Dhe Zoti ju është besnik atyre. Dhe tash unë dua të tregoj arsyen pse Zoti e lejovi këtë gjë. Dhe i tregova që ata popuj i mernin bebet, fëmijët e tyre, dhe i flijonin në zjarë. Pra lindnin fëmi apostafat për t'i flijuar për zotrat e tyre. Pra thoshin si vjet do të bëj një fëmijë që ta marrë dhe ta djek të gjallë për para demonve, për para zotrave të tyre. Dhe përveç kësaj ushtroheshin kurvëri seksuale, orgji në për këto tempujt. Ata zhvisheshin lakurish komplet
Nëse ti do të lexosh se si Jozeu tha, tu merren të gjitha rrobat që kanë lënë jashtë, sepse ata janë zhveshur komplet lakuriq. Pra, ushtroheshin, ishin gjëra të neveritshme. Edhe i thash si mund të bëhen të flijohen fëmijët. Edhe vajza im dhe burri im menjëherë than, "Wow, sa mirë pas ka vepruar Zoti." Por a qëndruan ata të Izraelit në atë që u tha Zoti? Thash vajza ime, thash ai është një popull i shenjtë, Zoti e ka zgjedhur. Por nuk i tregova vajzës time që edhe ata arritën në fund, morën ca veset atyre, nuk e theme. Thash, po e mbroj Izraelit. Por të dashur, pse? Sepse të mbrojmë zemrat e fëmijëve. Nëse ne mallkojmë Izraelin, nëse ne kemi një urrejtje për Izraelin, nëse ne kemi një inat për Izraelin, automatikisht ne na blokojnë rrugët e shërimit dhe jemi në një mallkim. Sepse Zoti thot, i bekuar është ai që të bekon o Izrael, dhe i mallkuar është ai që të mallkon, sipas Zanafila 12:3. Prandaj të dashur motra dhe vëllezër, nëse ti ke një urrejtje për Izraelin, nëse ti ke folur në jetën tënde më përpara keq për Izraelin, ke mallkuar pa i ditur të vërtetë, ti shikon ca fëmijë që vriten atje, ai populli që jeton atje ka bërë këtë gjë që ti e shikon sot. Të njëjtën gjë kanë bërë atëre, ata i merrnin fëmijët dhe ju ofronin idhujve të tyre, i diqnin. Tani i marrin fëmijët dhe i nxjerrin si mbrojtje që të vriten për t'i treguar botës u flijuan fëmijët tan. Pra, të njëjtën gjë bën ai popull atje. Është vetëm një mënyrë tjetër tani. Dhe ty të gënjehet mendja e thua, a Izraeli po këto? Sepse i ligu do që ti të biesh në mallkim. Pra nëse ti ke thënë një gjë të keqe kundër Izraelit, nëse ti ke mallkuar popullin e Izraelit, nëse i ke uruar të keqen, e dini ju, ka qenë një periudhë në jetën time, dhe një ditë u kujtova këto ditë që thash sa pak jam lutur për Izraelin, sepse më përpara siç lutesha për fëmijët e mi, lutesha për Izraelin. Sepse unë e di, i bekuar është ai që të bekon o Izrael. Dhe po kaq e fuqishme është e kundërta. Prandaj të dashur, unë mora ka marrë kohë njëherë një periudhë të gjatë vetëm për të bekuar Izraelin. Prandaj, nëse jeta jote është marrë peng nga ky mallkim, shërimi nuk mund të vijë. Shikoje zemrën tënde, shko përpara Perëndis, kërkoj falje nëse ke paditur popullin e ti, çlirou dhe shërimi do të vi. Sepse nëse ti ke një zëmër gjykuse dhe malkuse ndaj Izraelit, nëse ti gjykon, shumë njerës mendojnë që duke gjykuar do të sjellin ty në rrugë të mbarë. E dini ju, shumë njerës mua më kanë gjykuar, më gjykojnë, sepse mendojnë që duke më gjykuar, qa gabime shumë bëj, do më sjellin në rrugë të mbarë. Të dashur, nëse nuk të pëlqen një gjë, shko në lutje. Lutu dhe thuaj Zot, kjo gjë nuk më pëlqen që po bën. Por e sjell përpara Teje që të bësh që të marrin vendimin e dur. Bësh që ta udhëheqësh në rrugën e dur. Kush gjykon është futur në mallkim. Çdo njeri që gjykon, Zoti thot mos gjykoni sepse do të gjykoheni. Dhe prandaj kush ka gjykuar Izraelin? Është futur direkt në mallkim. Prandaj motra dhe vëllezrit e mi, shikojeni qëndrimin tuaj si është ndaj popullit të Izraelit. Dhe nëse është një gjykim, çlironi sot dhe shërimi do të vijë. Amen. Tjetër është një arsye që ti nuk shërohesh, është uluni mirë tani. Hapini veshët tani, hapini çik veshët tani, s'do them një gjë tjetër. E dini, elefanti e ka mirë se i hap ata veshët kështu, edhe dëgjon dhe gjën më të vogël. Ne si kemi të veshët, pa e ti hapim çik veshët shu. E dini ju, një ndër arsyet e tjera, pse ti nuk shërohesh, dhe që ti nuk jeton gjatë, është mos respektimi dhe mos nderimi i nënës dhe i babait tënd. Një ndër urdhërimet është
Ndë roba ban tënd dhe nenën tënde, dhe ky është një urdhërim me premtim që ti të jesh mirë dhe të jetosh gjatë. Efesianët 6, reshti 2 dhe 3. Të dashur, nëse dikush më thot që këto janë ligjet e dhjatës së vjetër, moj Alketa, nuk figurojnë me. Të dashur, Jezusi plotësovi ligjin, nuk e hoqi ligjin. Nëse ti thua unë jetoj në Krishtin, mama, baba, për jashta shpistime, nuk dua të shikoj me. Unë jetoj për Krishtin. Tani, mamaja ime, pua, po kjo i brejt mu si e zhveshur, ikë që këtu se më tërprove, nuk të dua me. Jo, jo të dashur. Këtë që po ju them unë, është e Efesianët 6, 2 dhe 3. Pra Zoti nuk hoqi ligjet. Zoti i plotësovi ato. Prandaj të dashur, plotësim do të thot, në Krishtin ka falje. Në Krishtin ka një fillim i ri. Dhe një që blokon shërimin tënd dhe çlirimin tënd është kur ti nuk nderon dhe urren prindrit e tu. Nuk i nderon dhe nuk i respekton ata. Nuk kujdesesh për prindrit e tu. Nuk i ndihmon ata. Kjo do të thot. Nuk zirësh me motrat dhe vëllezrit. Ne jemi 7 fëmi, le ta bëj si të doj motra tjetër. Le ta bëj vllai moj po të doj. Po s'deshi si të doj, pse ta bëj vetëm unë? Jo moj nuk e bëj. Ne jemi 8 fëmi, po të duan të gjithë të ndihmojnë. Ata s'ndihmoj, as unë s'ndihmoj. Nuk unë s'jam budalla. Nuk jam budalla, nuk e nderoj mamën time. Nuk e nderoj babain tim. Nuk ja u plotsoj vetëm unë të punoj për ta. Gjithë jetën për ta kam punuar. Pra, motra ime dhe vllajim, nëse do të jetosh gjatë dhe të kesh shëndet, ndero dhe respekto prindrit e tu. Kështu thot fjala. Kush ka urrejtje në brendësinë e tij për prindrit? Kush ka inate në brendësinë e tij për prindrit? Kush nuk i nderon prindrit? Mos prit shëndet. Shumë të krishterë kanë mësuar tani një fjalë duke thënë, këta janë, s'ka më nevoju për prindrit e mishit. Zoti tha, ja ku është mamaja ime, ja ku janë vëllezrit e mi. Dhe ai nuk i deshim ata. Nuk është e vërtet. Sepse ne e dim që të gjithë vëllezrit e Jezusit e ndoqën. Ne e dim që mamaja e ti ishte një ndër gratë që i qëndrovi në kryq në këmbët. Pra ne e dim që Jezusi dhe kur vdiq i tha Gjonit, mamaja jote, ti të kujdesesh tani për ta. Pra, u kujdes dhe në krysh që ishte, u kujdes kush të kujdesej tani për nenën e ti. Pse sepse ishte vllai i madh, ishte më i madh i shtëpisë. Pra të dashur, Zoti nuk e mohovi. Ne themi, në gjakun timu nuk lejojmë asnjë mallkim të rrjedhi sepse rrjedh gjaku i Krishtit. Ne themi që unë tani jam biri Perëndisë gjallë dhe nuk kam më në botën shpirtërore asnjë gjë nga familja. Absolutisht jo. Por në mish dhe në gjak ne e kemi të detyruar t'i nderojmë. Ka ca prindër morti, mo ta bëjmë borç morti, ka ca prindër që ta bëjmë kaq borç sa nuk kam. Unë e di, unë njof një njëri që vetëm mallkon nga mëngjesi ndar. Bën magji djalit, bën magji nuses, bën magji. Është nana. Edhe për njerëz të tillë shumë e vështirë ta duash dhe ta respektosh. Por e dini çfarë? Unë mendoj që Zoti atë prind që ta ka dhënë, ai e di që ti mundesh, prandaj është prindi jot. Sepse Zoti thot që asgjë nuk na jep më tepër se sa ne mbaj. Pra unë mendoj që ti ke pikërisht atë baba, ose ti ke pikërisht atë nen, sepse Zoti e di që ti ja del ta duash, ta respektosh, për pavarësisht se sa e ke që është, pavarësisht se si sa borç ta ben. Pra, zemra jote është kaq e madhe. Dashuria e Perëndisë në zemrën tënde është kaq e madhe.
që ti thua, asnjë mallkim i saj nuk ka sukses. Asnjë magji e saj nuk ka sukses. Sepse pavarësisht urrejtjes, pavarësisht mallkimit, unë i nis dashurin. Dhe ajo dashuri izolon çdo mallkim. Izolon çdo gjë dhe nuk do lejoj kur që të marrim vend. Por nëse ti ke urrejtje për prindrit, dhe nëse ti ke inate, atëri ligu gjenjë një derë të hapur. Prandaj, ne duhet ta bëjmë gjithmonë detyrën tonë ndaj prindërve. Dhe unë po e them edhe njerë, Efesianët 6, rreshti 2 dhe 3, ndero baban tënd dhe nënën tënde, ky është urdhërimi i parë me premtim. Premtimi është që ti të jesh mirë dhe të jetosh gjatë. Pra të jesh mirë dhe të jetosh gjatë. Është nderimi i prindërve. Gjithmonë e më shumë faktikisht kam dëgjuar kohët e fundit se sa keq fëmijët flasin me prindrit. Duke i sharë, duke nuk e di me një gjuhë që wow, wow. Ndoshta unë jam në ekstrem, ndoshta, por unë nuk i lejoj asnjëherë fëmijët e mi të më flasin mua pa respekt. Ose ti flasin Julianit pa respekt. Asnjëherë. Unë e kam të ndaluar në shtëpi që të përdorin një fjalë fyese. Gjithmonë ju kam thënë mos ta harroni kurrë. Ai është baba jot dhe unë jam nëna jote. Unë mund të jem shoqja jote në një moment të caktuar. Mund të jem mikja jote në një moment të caktuar. Por mbi të gjitha unë jam nëna jote. Dhe kjo i kalon shoqërinë, e kalon miqësinë, i kalon ato shoqet e rrugës, i kalon dhe ato shoqet e veçanta. Nëna dhe babai është gjithmonë nën dhe baba. Pastaj është shok, pastaj është mik e pastaj të tjera. Prandaj duhet nderimi. Duhet nderimi. Dhe kjo është të dashur, nderoni prindrit tuaj. Nderojini prindrit tuaja që të jeni mirë dhe të jetoni gjatë. Nëse ti ke një konflikt në zemrën tënde, ke një urrejtje për prindrit, pendohu sot përpara Perëndisë dhe Zoti do t'i japi shërimin. Do t'i japi, Zoti e ka shërimin. Por dera është e mbyllur. Prandaj të dashur, pavarësisht se disa prindër, unë jam dakord, disa prindër nuk e meritojnë. Por ti e meriton. Ti e meriton të jetosh gjatë. Ti e meriton të kesh jetë. Prandaj, nderoni prindrit tuaj, kujdesuni për ta. Nisuni gjithmonë nga një dhuratë të vogël. Nuk ju kushton asnjë gjë nga një dhuratë të vogël t'ia nisni. Që të marrësh bekimin. Unë për veten time e kam bërë gjithmonë, jo vetëm për maman time. Por për gjallëgjallarët e mi, për dajot e mi, jo për dajot nuk e kam bërë shumë faktikisht, vetëm për një, sepse ata kanë qenë gjithmonë larg dhe nuk kanë pasur shumë një marrëdhënie shumë të ngushtë, por më duke se jo ta filloj dhe me ta, ata janë të bekuar sa s'ka, të gjithë janë të bekuar sa s'ka, por të dashur, gjyshja ime, vetëm një javë para se të vdiste, unë gjithmonë që vija në Shqipëri, i nisja një dhuratë. Edhe një javë para se të vdiste, Zoti bëri që t'i vinte dhurata në dorë. E mori dhe fola në telefon dhe tha, Zoti të të bekoj, moj vajzë. Dhe drita e Zotit mos ikë të kur prej teje, sepse ti gjithmonë më ke dhënë dritë, sepse unë gjithmonë do t'ja nisja. Thoshte kam pension, le të kesh pension, unë do të nis ta kesh për kafe me që, ta kesh ekstra. Dhe të dashur, shikojini këto gjëra, sepse janë kaq të rëndësishme, shumë të krishterë i kanë harruar këto gjëra. I kanë hedhur këto gjëra. Ka filluar inati, konkurrenca në shtëpi, pse ta bëj unë këtë të mirë, pse mos ta bëj ai, pse kështu, pse ashtu, dhe harroni që keni lënë jetën tuaj peng, keni lënë shëndetin tuaj peng.
Prandaj të dashur motra dhe vëllezër, një arsye që pse në shërimi nuk vjen tek ju, është inati dhe urrejtja dhe mos nderimi i prindërve. Një tjetër arsye është, ju si prindër, silni, provokoni gjithmonë urrejtjen e fëmijëve. Pra, të provokosh fëmijët gjithmonë për urrejtje, është një mallkim për prindrit. Nëse ti je prind dhe do shëndet, atëherë mos provoko fëmijët e tu. Mos i provoko gjithmonë fëmijët e tu për të të urryer. Kur ti e di që fëmija jot nuk e duron dot këtë gjë. Kur ti e di që fëmija jot nuk e duron këtë gjë, atëherë mos shko si prind e ta bësh derisa të të urrej. Pra provokimi i fëmijëve sipas Efesianëve 6:4, që ti i provokon gjithmonë fëmijët për sherr, ose i fut fëmijët në sherr me njëri tjetrin, i fut në konkurrencë me njëri tjetrin, ti vete tek njëri dhe i thua: "E, djali tjetër është kaq i mirë." Ose vete tek djali i madh dhe i thua vetëm sa gjëra të mira të ka bërë djali i vogël. Sa i bekuar është djali i vogël, mo djali i madh nuk është gjë. Ose vete tek djali i vogël dhe i thua sa e bekuar është vajza e madhe moj. Vajza e madhe, ua, ajo është kaq e mirë, kaq kështu, asnjë tjetër nga ju s'është, dhe ti ju fut urrejtje ndërmjet fëmijëve. Ti fut konkurrencë ndërmjet fëmijëve dhe i bën këto me qëllime. Pra, çdo prind që provokon urrejtjen e fëmijëve dhe mos të presi shërimin. Mos të presi bekimin, sepse ti je nën mallkim. Prandaj të dashur, nëse do të jesh i shëruar, lere këtë vepër të errësirës. Shumë prindër që kanë këtë frymë për të futur fëmijët në sherr sepse mendojnë që po të kenë një fëmijë për vete, kështu të tjerë do mundohen kush e kush ta bëj maman për vete, kush e kush ta bëj babain për vete, edhe futin gjithmonë konkurrencë, këtej andej, sherre këtej, sherre andej, fëmijët vriten me njëri tjetrin, ata prindrit thonë, oho, tani vinë e mamaja, i thonë mama, ma beri kështu, ma beri ashtu, edhe mamaja dhe babai vire në qendër të vëmendjes, por harrojnë që jeni futur në një mallkim. Pra nëse ti e prind dhe ke këtë frymë, që gjithmonë provokon fëmijët për urrejtje, atëherë ti e futur në një mallkim dhe pa u penduar për këtë gjë nuk mund të marrësh shërimin tënd. Sipas Efesianëve 6:4 që thotë, ju etër mos i provokoni për zemrim fëmijët tuaj, por i edukoni në disiplinë dhe në këshill të Zotit. Pra, në disiplinë dhe në këshill. Por jo të futësh konkurrenca, inate, thashe theme, merë nga ky, qon nga i, ky më tha kështu, ky më tha i. Ne kishim një grua, që e kam njohur personalisht, kishte 3 djem. Them kishte sepse ajo ka vdekur tani. Dhe djemte saj, edhe sot e kësaj dite nuk flasin me njëri tjetrin. Dhe a e dini pse? Sepse kjo nën, sa vinte në njeri, i thoshte, e diti çfarë tha filani për ty? Tha kështu, ti nuk mbush, ti je budala, ti nuk di të kursesh lekun. Ky thoshte, po çfarë ai me mua, moj, po. Kjo e merrte fjalë, shkonte te djali tjetër. E di çfarë më tha filani? Më tha që ti s'di të edukosh fëmijët, ti kështu, ti ashtu. Ata të tre kur kapeshin e rrieshin me grushta, i ke thënë kështu për mua, ti ke thënë ashtu. Shkonin sa në një shtëpi ziru, sa në një shtëpi derisa u rritën, pastaj vendosen mos të flasin me njëri tjetrin. Edhe njëri ka vdekur, dy rrojnë, akoma nuk flasin me njëri tjetrin. Pra, pse sepse kjo nën solli urrejtje shumë të madhe në familje. Dhe ajo ashtu vdiq. Ashtu vdiq. Pra, të dashur, kjo është një ndër arsyet e tjera që prindrit nuk marrin shërim.
Kjo është specialist për ata njerëz që janë prindër. Pra, kur ti ke në zemrën tënde një fëmijë speciale, do më shumë atë, më shumë favore ati, ose kur ti fut sherre, pra, sido që ashtu Zoti do ta udhëheqë vetë zemrën tënde sot. Dhe nëse do shëri, shko përpara Zotit dhe pendo. Dhe merr shërimin tënd. Pra, të provokosh fëmijët për sherr, të provokosh fëmijët për urrejtje, je në një mallkim. Dhe ky mallkim nuk të lë të lirë që gjaku i Krishtit të rrjedhë në ty. Pa pendim s'ka shërim. Amen. Pra të dashur, tjetër është një arsye që bllokon shërimin, që ti të marrësh shërimin është frika nga sëmundja. E thash drejt, frika nga sëmundja. Një i till ishte Jobi. Tek Jobi 3:25, lexo edhe një herë vetë dhe do ta kuptosh, që Jobi kishte frikë se do të humbiste gjërat, kishte frikë se do të humbiste shëndetin, kishte frikë. Dhe kur ti ke frikë se do të sëmures, ti ke frikë dhe ke frikë se mos të ndodhi një gjë, ke frikë se mos vdes në aksident, ke frikë, ti je duke e thirur atë gjë në jetën tënde. Ti je duke e thirur që ajo të vi. Frika është si një antenë që i thot, ej, këtu është stacioni vdekjes, këtu është stacioni aksidenteve, këtu është stacioni të keqes, dhe frika thërrit, edhe frymrat që janë të përapura kudo në këtë botë, me njerë e ndjenjë ku është sinjali. Është si punë radios, mor vlla, si punë radios, si punë televizionit, ose si punë edhe telefonit, ti shikon derisa gjen numrin e dur. Gjen numrin e dur, çak çak e telefonon, fola me maman, çfarë një orë, në Shqipëri, unë këtu, si e gjeta, thjesht shkova në numri, aha, kjo është mamaja, dhe atë që ti thërret, ajo do të vi. Pra, një arsye që pengon shërimin tënd është frika. Në sa më shumë frikë ke ti nga sëmundja, aq më shumë ajo ka autoritet mbi ty. Sa më shumë frikë ke që ti nuk do të rrosh, aq më shumë ti e forcon e shkurton jetën tënde. Pra, frika është antena që të sjell pikërisht atë që ti ke frikë. Çdo gjë që ti ke frikë, Zoti nuk mund të të mbrojë dot. Sepse Zoti e ka thënë 365 herë në Bibël, mos ki frikë. Frika është një antenë që i thërret gjërat. Dhe ne dim që çdo gjë, frymrat janë frymra, janë valë, ato janë këtu, ekzistojnë. Edhe valët e telefonit, ti nuk i shikon, por ekzistojnë. Ja, unë flasë në dhomën time, ti e në shpinë tënde, dhe unë jam në shpinë tënde. Pra, çfarë do të thotë kjo? Janë valë. Pra ndaj të dashur motra dhe vëlezër, frika i e parsye sëmundjes që të qëndroj në ty. I e parsye vdekjes që të qëndroj në ty. Pse? Sepse ti ke frikë. Zoti përmend në Dhjatën e Vjetër, në çdo gjë, këdo që ai ngrinte i thoshte, mos ki frikë. Unë jam me ty. Pra, kur ti ke frikë, ti i thua Zotit nuk të besoj ty. Çdo frikë do të thotë mohim ndaj Zotit. Prandaj, kur ti ke frikë, frika bllokon dhe ti nuk merr shëndetin. Jo se Zoti nuk ta jep, por ti nuk i beson Zotit, po i e dorëzuar frikës. Kjo është një arsye tjetër. Tjetër arsye është që bllokon shërimin tënd janë betimet dhe garancit ku ti ke dalë. Ku ti ke dalë garant. Ku ti je betuar. Pra ti je betuar ose ke dalë garant. Nëse ti jeta jote është dhënë garant diku, ke dhënë garant shëndetin për shembull, shëndeti nuk mund të vi për aq kohë sa ti nuk pendohesh për atë garant që ke bërë. Tek Mateu 5:34-37 ju e gjeni zgjidhjen për këto që po ju them.
ku Zoti thot mos u betoni as për qiellin, as për tokën, për as që mos u betoni, por fjala juaj të jetë po dhe jo. Pra edhe njërë tek Mateu 5:34-37, ku do që ju keni dal garant, ku do që ju keni, keni dhenjë të tuaj dhe jeni betuar, do të thot që ti ke dhe mpeng shëndetin të. Nëse ti betoesh dhe thua, vdekësha unë për ty, do vdesësh. E ke thënë, mor vllavet, e ke thënë, do vdesësh. Pra ti e betuar, ke dhe njëtën tënde për te. Ose, ti thua që nëse unë nuk vi deri nesër, moj mu këpuqin këmbët po mos erda deri nesër. Pra çfarë thua ti? Ti i ke dhënë këmbët e tua garant në këtë betim. Sa e sa njerëz e japin garant vetet e tyre. I japin garant jetët e tyre. Mu këputën duart. Moj, pos të bera unë ty një drek të shishme, moj të më këputën duart që dua. Pas një 5-6 muajsh, kur të fillojnë ca dhimbje duarsh, kur të fillojnë ca dhimbje kockash, ca dhimbje të tmershme, edhe ti kërkon ndim këte, e kërkon ndim ande, e kërko në të vërtet ndim ashtë, të rriqun nga çdo betim. Pendohu, sepse ke dhen peng duart e tua. Ke dhen peng jetën tënde. Ke dhen peng kokën tënde. Çdo betim që ti ke ber, çdo betim që ti ke ber, ja për shembull Gerti, ka thënë një mallkim për veten e ti, ju do ta shikoni që Gerti atë pun do bëj. Gerti bën me shaka, po me në botën shpirtërore nuk ka shaka. Siç e tha, do ta ndjeki. Prandaj të dashur, kështu është me fjalët. Dhe nëse ti ke thënë, ke dal garant, nëse ti je betuar për diçka, ajo do të vi. Dhe mund të luten sa të duan njerëzit për ty. Mund të lutesh ti vetë sa të duash tek Zoti. Nëse ti nuk çon këto betime përpara Zotit dhe ti çfuqizosh, atëherë do të ngelen fuqi. Prandaj çfuqizot çdo betim. Shko dhe thuaj Zot më fal në emrin e Jezus Krishtit dhe çdo gjë që jam betuar, sot unë çfuqizoj në emrin e Jezus Krishtit dhe nuk e lë të marri auto, të ketë autoritet. Dhe kështu Zoti do të të japi shërimin. Lavdia i qof Zotit. Pra, një gjë që pengon shërimin janë betimet dhe dhënja garanci e jetës tënde ose e pjesëve të trupit tënd, siç thua për duart, për këmbët, për jetën, për çfarë do lloj gjëje. Ose unë e di një burr për shembull, kishte dhënë garant dhe kishte thënë që po su martova me filankën, moj le mos funksionoj me asnjë grua, sepse o me te o me ska. E dini ju që ai nuk funksionoj me. Sepse kishte dhënë burrërinë e tij për dikë që nuk e donte atë. Dhe të dashur, derisa u pendua për para Zotit dhe Zoti e shëroi dhe e çliroi dhe gëzoi martesën e tij. Pra, janë shumë gjëra që fshihen pas betimeve dhe dhënjes garanci të jetës tënde. Tjetër është që bllokon shërimin janë mallkimet e trashëguara. Mallkimet e trashëguara janë mëkate që kanë bërë paraardhësit e tu, që ti nuk ke faj fare. E ka bërë stërstër gjyshja jote, stërstër gjyshja i gjyshi jot, e me gjitha ta, tek Eksodi 34:7 lexojmë që Zoti e fal padrejtsin dhe shkeljet e mëkatit, por nuk e lë pa ndërshkuar fajtorin dhe e viziton padrejtsinë e tërve të, dhe e viziton padrejtsinë e tërve të tyre mbi bijtë dhe mbi bijtë e bijave e bijve deri në brezin e tretë dhe të katërt. Pra të dashur, nëse ti s'ke faj për këtë sëmundje, por paraardhësit e tu kanë kryer mëkate dhe kanë marrë këto mallkime që janë duke të ndjekur ty. Për shembull, dikush është marrë me magji, është marrë me kurvëri, dhe ty janë duke të ndjekur kanceri, sëmundjet, janë duke të aksidentet, ndarjet, njerëzit nuk të durojnë dot kur ti afrohesh, njerëzit
largohen prej teje, ti je si një sëmundje e keqe kur vete pra njerëzve. Pra, shumë gjëra që ti nuk ke faj fare. Dhe, të dashur, prandaj po të them, që dorëzoju Perëndis, dhe një nga arsyet që ti nuk mund të marrë shërimin është mëkatet e trashkuara. Ka gjithmonë çlirim, ka gjithmonë shërim, Jezusi mundet të të shëroj ty. Pendohu për ta. Pra këto kam zjerun si pika, 14 pika, për ato që blokojnë shërimet. Pra e para ishte, po e nis nga fundi, ishin mallkimet e trashëguara, ishin betimet dhe garancitë e bëra nga ana jote, ishin frika nga sëmundja, ishte provokimi i fëmijëve, ishte mos respektimi dhe mos nderimi i prindërve, tjetër është urrejtja ndaj Izraelit, tjetër është kur ke arsye, gjen gjithmonë një arsye për të mos u shëruar, pra justifikon sëmundjen. Tjetër është edhe një tjetër. Edhe një arsye që bllokon shërimin është. Për prindrit e krishterë duhet gjithmonë fëmijët e tyre që sapo lindin t'i çojnë tek Perëndia. Unë kam dëgjuar sa e sa dëshmi për fëmijë që janë shëruar kur prindrit i kanë çuar për bekim. Dëgjoni, nuk po them pa gëzim të fëmijëve. Jo pa gëzim të fëmijëve. Nuk po them për këtë. Por fëmijët duhet t'i jepen Perëndis sa lindin, që në barkun e nenës po e po, por sa po lindin. Nëse ti nuk ke një kish pram, atër, unë për fëmijët e mi, për të tre fëmijët e mi, e kam bërë, unë dhe Juliani kanë lindur ata sot, i kemi vënduar të dy bashk në fëmijët, dhe i kemi thënë, fëmija i on i përket Jezus Krishtit. Ne ja japim sot, Zotina i dhe ne ta japim ty. Jezus Krishtit i përket fëmija im. Për të tre fëmijet me radhë e kemi bërë këta. Prandaj të dashur, unë jam pro bekimeve të fëmijëve në kisha, çdo fëmi i lindur ka të drejtën e ti për të bekuar, sepse Zoti tha, sillini fëmijët tek unë. Fëmijët, jo të rriturit. Okej, të rriturit vënë vetë. Pastaj kur rriten ata le të vënë vetë si të duan. Por, nëse ne nuk ja japim Zotit, i ligu do kërkoj të drejtën në ta. Dhe unë kam dëgjuar dëshmi se si në momentin që janë bekuar, ose prindrit vetë, kam pasur fëmijë me që qoheshin natën dhe thërrisnin, kishin frikë, flisnin me vete, qoheshin të tmerruar, dhe prindrit e kanë marrë në dorë dhe i kanë thënë, Zot, ne të japim ty fëmijën tonë. E mbulojmë me gjakun e Jezus Krishtit dhe ky fëmijë i përket Jezus Krishtit. Dhe qatën atë fëmija ka marrë çliri. Pra, ka shumë fuqi në ofrimin e fëmijëve si të shenjtë për Jezus Krishtin. Pra ndaj të dashur, edhe një arsye që fëmijët janë sëmur, është sepse akoma prindrit nuk ja kanë dhënë Jezus Krishtit. Dhe fëmijët duhet t'i jepen Jezus Krishtit. Nëse akoma nuk e ke berë, fëmija jo të 7 vjeç, 8 vjeç, beje tani, beje sot, lavdia i qofë Zotit. Pra, një arsye e mos marrjes së shërimit tek fëmijët, është sepse nuk i janë dhënë akoma Zotit. Duhet t'ja japësh Zotit fëmijën tënd, dhe fëmija shërimi rrjedh në ta. Tjetër është mos falja që blokon shërimin, është, tjetër është, do me thënë justifikimi sëmundjes e thash, arsyeja është vetë dënimi, është disa vetë dënimi, është mungesa e besimit dhe mungesa e njohuris. Pra, këto ishin të 14-ta,
Nëse ti do dëgjoj edhe njëherë nesër dhe shkoj i zëmrës tënde edhe njëherë kështu çak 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 bëj skenimin dhe shiko çfarë është në zëmrën tënde. Dhe shkoj te Krishti me falje sepse Zoti do të fal. Prandaj është Jezus Krishti Zot. Prandaj është Jezus Krishti Zoti ynë sepse ai është për të na falur, ai është për të na bekuar, ai është për të na shëruar dhe ka falje në Zotin. Ka gjithmonë falje. Dhe ai do që ti të jesh i shëruar, ai do që ti të jesh e shëruar. Haleluja. Laftia i qof Zotit. Atëherë, kjo ishte tema për sot. Të 14 pikat që bllokojnë shërimin. Jo se Zoti nuk do të të shëroj. Zoti do që ti të jesh i shëruar. Zoti do që ti të kesh shëndet. Zoti do që ti të jesh i bekuar. Zoti do. Kjo është e vërteta. Prandaj skanoje sot veten dhe shiko çfarë bllokon shërimin në ty. Shikoje. Zoti do të udhëheqi vetë për veten tënde. Zoti të qof lavdia. Faleminderit Zot për fjalën tënde. Zot faleminderit tani të lutem Zot në emrin e Jezus Krishtit. Të lutem tani Zot që të gjithë se cili qof frymën e një urisë sot edhe gjithë se cili të skanoj vete edhe të shikoj ku është blokada në jetën e vetë. Ku është blokada në trupin e ti? Ku është blokada në mendjen e ti? Në emrin tënë Zot. Ku kemi thyer ligjet e tua? Ku kemi thyer rregullin tënë Zot? Në emrin e Jezus Krishtit Perëndi. Të lutem sot o Zot. Për të gjithë ata që janë sëmurur, për të gjithë ata që janë lutur dhe akoma nuk kanë marrë shërimin. Për të gjithë ata që janë në një proces shërimi. Të lutem Zot. Vepro tani me frymën tënde. Dhe tregoj u Zot që të përulin gjunjët. Dhe atje ku duhet të kërkojmë falje, Zot, se të gjitha këto gjëra janë pothuajse për të ardhur përpara fronit tënd, o Zot, me gjunjë të përunjur dhe për të kërkuar falje. Zot, na fal për çdo mëkat toni. Na fal, o Zot, i mishenjtë, për çdo mëkat që mban një derë të hapur për sëmundjet në ne. Të lutemi, Zot, ne pendohemi sot. Në emrin tënd Zot, derë tani një frymë pendimi. Derë tani një frymë pendimi Zot mbi të gjithë këta njerëz që janë live. Në emrin e Jezus Krishtit, derë tani një frymë pendimi mbi të gjithë në Instagram, në TikTok edhe në Facebook, derë një frymë pendimi tani Zot. Derë to Zot i mishenjt dhe çliroj. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe o Zot, unë të lutem për këtë gertin, Zot. Jepi atë që kërkon, o Zot. Jepi si që thot për atë fjalë, Zot, ashtu le ta ketë. Zot, të lutem edhe çoje në pendim, o Zot. Në ty ka shërim, o Zot, në ty ka çlirim. Dhe çoje në pendim, o Zot, i mishenjtë dhe shëroje dhe çliroje. Në emrin e Jezus Krishtit. Të lutem, Zot, i shenjtë dhe i madhërishëm. Fale popullin tënë për çdo mëkat. Fale, o Zot, dhe dert një frymë pendimi dhe jep shërim. Në emrin e Jezus Krishtit, jepi o Zot i mishenj shërim popullit tënd. Jepi shërim o Zot popullit tënd. Në emrin e Jezus Krishtit, të lutem o Zot, ty të qof lavdia, ti të qof lavdia Zot, sepse ti e një Zot që vepron, ti e një Zot që shëron, ti e një Zot që liron o Zot nga çdo prangë të ligut. Dhe kudo që i ligu është marr e ka marr peng njeriu Zot. Kudo Zot që sëmundja është duke mbi zotëruar. Të lutem Perëndi, jepu paqe. Në emrin e Jezus Krishtit jep shëndet të plot tani dhe liri në emrin e Jezus Krishtit. Perëndi derdh një frymë pendimi. Derdh një frymë pendimi. Në emrin e Jezus Krishtit. Derdh një frymë pendimi Zot. Tani që populli jot të marrë shërim. Pa pendim nuk ka shërim. Pendojni, pendohuni për para Perëndis. Pendohuni për para Zotit. Pendohuni në emrin e Jezus Krishti sepse Zoti do që ti të kesh shëndet. Zoti do që ti t'jesh i shëruar.
Jezus Krishti u kryqëzua që ti të kesh shëndet. Prandaj, pendoni në emrin Jezus Krishtit dhe merni shëndetin tuaj. Zoti nuk është për të të dënuar ty. Zoti është për të bekuar ty. Zoti do që ti të jesh i shëruar. Zoti do që ti të kesh shëndet. Zoti do që ti të kesh jetë. Zoti do që ti të kesh jetë. Këtë do Zoti. I ligu do që ti të kesh sëmundje. I ligu do që ti t'jesh i smur. Por Zoti do që ti të kesh shëndet. Zoti do që ti të kesh shëndet. Kjo është e vërteta. Zoti do që ti të kesh shëndet. Kjo është e vërteta. Mos e beso të ligun. I ligu do që ti të jesh sëmur. I ligu do që ti të jesh në këto pranga. Por Zoti do që ti të kesh shëndet. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit unë shpall shërim. Unë shpall shëndet në emrin e Jezus Krishtit. Dhe shpall ri për të rritje të dashurisë tënde për Perëndin. Pendimi i thellë në zëmër. Pendimi. Pendimi sjell shërimin. Pendimi sjell faljen. Pendimi sjell çlirimin. Ne kemi një Zot të mëshirshëm që fal. Ne kemi një Zot që i mori në kryq të gjitha sëmundjet tona. Dhe ky Zot do që ti të kesh jetë. Ky Zot do që ti të kesh shëndet. Ky Zot do që ti të jesh i bekuar në çdo drejtim. Unë lutem për ty Aldo në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem që gjaku i Krishtit të shpengoj jetën tënde. Unë nuk e di Aldo, po unë lutem për fëmijë për ty. Nuk e di si ndjej të lutem për fëmijë. Si është jeta jote, je i martuar, je pa martuar? Në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem tani për ty Aldo, që Perëndia të bekoj barkun tënd dhe barkun e nuses tënde dhe të bekoj me fëmijë. Në emrin e Jezus Krishtit. Gjdo malkim, wow, duhet të nxjerë në, jam beqar, thot Aldo, amen Aldo, atër Zotit të të martoj, e të dhuroj me fëmi, edhe t'jesh i bekuar, e dini çfarë, në dhjatën e vjetër, ishin shkruar dhe, okay, amen, si Dorela, dhe ishin shkruar dhe arsyet, pse një njeri nuk mund të bëj fëmi. Dhe i kam shënuar tani të gjitha, sa e që ndaloj unë do me thënë që shkruaj një listë dhe kur mbaroj së lexuari, ju shkoj atyre listave dhe i nxjerr tekstet më vete. Dhe të dashur, është shkruar dhe që cilat janë arsyet dhe për të mos pasur fëmijë. Unë do t'ja u shkruaj dhe që ju të pendoheni dhe të shkoni për para Zotit sepse Zoti do t'u bekoj. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit Aldo unë lutem për ty që Zoti të bekoj të sjellë një martesë të bekuar. Lutem që Perëndia të hapi rrugë edhe Perëndia të bekoj. Lutem që zemra jote të njohë Krishtin. Lutem që zemra jote të pranoj Zotin në të gjitha rrugët e tua, sepse në çdo rrugë që ti do të pranosh Jezus Krishtin, bekimi i Perëndis do të ndjekë ty. Kjo bën dallimin në jetën tënde. Jep ju Perëndis me gjithë zëmër dhe Zoti do të bekoj. Zoti të ka zgjedhur se kot nuk je këtu. Prandaj Perëndia të hap zëmrën tënde
që ti besosh Krishtit më shumë, ta ndjekësh më shumë dhe ti shërbesh Perëndis më shumë. Në emrin e Jezus Krishtit, ti shërbesh Perëndis më shumë. Në emrin e Jezus Krishtit, un lutem sot që ti të ka Perëndia të kapi fort në dorën e tij të djathtë dhe të të udhëheqë në rrugë të reja dhe në vizione të reja. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Haleluja. Haleluja. Lutem për vajzat e tua Klodiana, që Perëndia ti bekoj vajzat e tua. Në emrin e Jezus Krishtit un lutem që Perëndia ti prek vajzat e tua dhe tu japi një shkëlqim të veçantë. Në emrin e Jezus Krishtit, shkëlqimi i Perëndis qoft mbi vajzat e tua. Dhe Zoti i bekoft jetët e tyre, e bekoft të ardhmen e tyre, i bekoft rrugët e tyre. Dhe Zoti ju dhën dituri në çdo situatë dhe në çdo vend që do të vënë, Perëndia ju jap dituri për të fituar favoret në çdo vend ku ato vënë. Favoret e Perëndis ti ndjekit. Njerëzit e dur qofshin gjithmonë pranë tyre. Njerëzit e gabuar Zoti i mbajtët larg dhe kurr mos i pafshin vajzat e tua, por vetëm njerëzit që janë bekim. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Lavdia i qof Zotit. Haleluja. Lavdia i qof Jezus Krishtit. Lavdia i qof Jezus Krishtit. Lavdia i qof Jezus Krishtit. Amen. Zoti ta bekoj dhe burin tënd Aldon Motor, Krishti ta bekoj, gjaku Jezus Krishti mburoj për te. Zoti i dhen të një mendje të kthjellët. Un lutem për Aldon tënd Motor, që Zoti t'i japi një mendje të kthjellët. Dhe ai ta dije, ta dije, ta di se sa i bekuar është me ty Motor, se sa i bekuar është me familjen e tij. Dhe t'ja heqi syrin nga çdo shoqëri, nga çdo vend, nga çdo vend tjetër. Po të i t'ja hapi syt për të shikuar që bekimi ti je ti dhe familia jote. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Haleluja. Amen. Zoti e bekof shtat zanin tënde dhe Zoti e ruajtët bebin tënde. E mbështjelt me duart e ti dhe e ruajtët dhe e bekoft birin. E bekoft birin tënde në barkun tënde, fëmijën tënde në barkun tënde. E ruajtët dhe u dheheqt. E drejtof në emrin e Jezus Krishtit dhe pas një lindje të bekuar me njerëzit e dur, në momentin e dur dhe në kohën e dur. Motër, ai ka problemet me familjen si që fryma më tregoj, sepse shikon dhe pret shumë nga familja. Por, unë si Zoti më drejtoj tani, që ai t'i heqi syt nga gjithë shka dhe të hapi syt se familja e ti tashmë e ti dhe fëmija e ti. Në emrin e Jezus Krishtit, Zoti ja hap të mendjen dhe ja hap të syt të kuptoj që ti respektoj, ti doj prindrit, por ti e familja e ti. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Gjaku i Krishtit mburoj për ty Darli, Zoti i shpengoft fëmijët e tu. Dhe ai sot i prek në frymën e ti dhe i pranoft fëmijët e tu si fëmijët e ti. Në emrin e Jezus Krishtit Zot, ai le të bëhet ati i tyre qiellor. Në emrin e Jezus Krishtit dhe u kujdes të për shkollat e tyre, për martesat e tyre, për të ardhmen e tyre, në emrin e Jezus Krishtit dhe mbi të tre fëmijët e tu u shkruajtët emri i Zotit dhe kur dhe asnjë mos u afroft pranë fëmijëve të tu që nuk vjen nga Perëndia. Në emrin e Jezus Krishtit, paçim bekimin e Krishtit gjithmonë. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Lavdia i qof Zotit Aldo, Zotit të bekoft. Amen, në emrin e Jezus Krishtit, ne lutemi për Denisin. Zot, ti o t'i sjellësh nusën e dur si vjet. Ti o t'a sjellësh Zot Perëndi dhe ai nuk do të jetë më vetëm, por si vjet do të martohet. Me një nuse të bekuar Zot, me një nuse që është bekim për prindrit e tij, me një nuse që është bekim Zot për te, me një nuse që është bekim për fëmijët e tij. Në emrin tënd Zot bashkoj si vjet dhe silli Zoti i shenjt që të kenë një dashuri me shikimin e parë. Sapo të shikohen të dashurohen. Në emrin tënd Jezus dhe bëj që të krijojnë familje. Un lutem për të gjithë beqarët. Në emrin tënd Zot ne lutemi për të gjithë beqarët, për vëllezrit tan, për motrat tona. Ne lutemi për gjithë ata që janë live tani, për bijt tuaj, për bijat tuaja. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo
gjë që blokon martesat e fëmijëve tuaj, të motrave dhe vëllezërve tuaj apo të tuajën, në emrin e Jezus Krishtit të shkatrohet tani. Dhe ne lutemi tani që gjaku i Krishtit të shpengoj jetët tuaja, të shpengoj martesat tuaja dhe që ju të bashkojeni me njerëzit tuaj, të bashkojeni me gjysmën tuaj. Perëndia e ka tashmë burrin tënd, e ka tashmë gruan tënde dhe ne lutemi që ndarja ndërmjet jush të rrëzohet dhe ju të bashkojeni. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo bllokad të bjerë dhe në emrin e Jezus Krishtit ne lutemi për martesë. Ne lutemi që ju të martoheni dhe të bekojeni në emrin e Jezus Krishtit. Ne lutemi që ju të mos qëndroni dy të ndarë, po të bëheni bashk dhe dy janë më të fortë se një dhe tre janë të pathyshëm. Sepse Zoti qoftë në mesin tuaj. Un lutem për martesa që i bashkon Krishti, jo në martesa të bashkuar nga epshi, por në martesa të bashkuar nga Zoti. Dhe martesa që i bashkon Zoti nuk ndahen kur, nuk shkatrohen kur. Prandaj un lutem për njerëz që i përkasin Krishtit për të ardhur në jetën tuaja. Dhe Zoti i bekoft jetën tuaja. Në emrin e Jezus Krishtit. Nëse ti thua, o po ku do ta gjej, o po ku do ta njoh, o po ça do bëj, Zoti vetë do bëj të mundur që hapat e të dyve ju të filloni të ecni në drejtim të njëri tjetrit. Zoti do të bëj të mundur kohën dhe momentin e dur, sepse ai sot do të liroj rrugët tuaja dhe ju pa vedije do të ecni derisa si vjet të takoheni. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Vullneti Perëndis të bëhet në jetën tuaj dhe asnjë njeri që sjell i ligu, asnjë njeri që i ligu e sjell që do të futi frymën e rëmujës, që të sjellë njeriu në gabuar, që ti të mos marrësh të durin, në emrin e Jezus Krishtit unë lidh frymën e rëmujës dhe çdo djalë i futur në jetën tënde, nga i ligu sot të largohet dhe ai të të lërë. Ai djali të të lërë ty në emrin e Jezus Krishtit. Dhe nëse një vajzë është futur nga iliku, që të të largoj nga Zoti, që të të shkatroj jetën tënde, në emrin e Jezus Krishtit të largohet sot. Kjo vajzë të të lëri ty, në emrin e Jezus Krishtit. Dhe lutem Zot që ti të sjellësh burrin e dur, njeriu e dur që të përket ty, që të do ty dhe që është për të ndërtuar jetën e bijës tënde. Dhe sill nusën e dur që është për të ndërtuar, për të bekuar dhe për të ndërtuar mbretërinë tënde sot. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo plan i Satanit të mos realizohet, ne nuk kemi më kohë për të humbur, për të ardhur një vajzë kështu e një djalë ashtu. Zot, ti do të sjellësh njerëzit e duhur. Dhe në emrin tënd, Zot, ajo që un lutem gjithashtu, hiq nga mendja e shumë vajzave që duhet të gjejnë burrin se s'bën tani. Zot, të lutem. Ti, Zot, i më shenjë të jepu këtyre vajzave në radh par dashuri për ty, edhe këtyre djemve dashuri për ty dhe çdo gjë tjetër. Ti do t'ja u sjellësh shtesë. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. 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 Amen, Sidorela. Në emrin e Jezus Krishtit ne i bekojmë vajzat e tua. Në emrin e Jezus Krishtit. Sot ne i shpallim vajzat e tua të bekuara. Ne i bekojmë të treja vajzat e tua. Sa vajza ke motër? Dy apo tre, nuk e di tani, po motër, ne i bekojmë vajzat e tua në emrin e Jezus Krishtit, i mbulojmë me gjakun e Krishtit dhe i bekojmë që në barkun tënd. Që kur kanë që në barkun tënd, ne i bekojmë në emrin e Jezus Krishtit, që bekimi i Krishtit të bjerë mbi to. Atëherë në emrin e Jezus Krishtit ne i bekojmë të dyja vajzat e tua dhe i treti të vi djalë në emrin e Jezus Krishtit dhe të vi një David si pas zemrës së Zotit. Në emrin e Jezus Krishtit dhe i bekojmë familjen tënde. Dhe këto vajzat jenë të bekuara, të kenë mbrojtjen dhe bekimin tënde në emrin e Zotit tonë, në emrin e Jezus Krishtit. Dhe lutem dhe shkatroj çdo pakënaqësi që keni pasur në shtatzani, çdo fjalë të them kundër këtyre vajzave në emrin e Jezus Krishtit. Çdo gjë e them kundër këtyre fëmijëve të shkatrohet sot. Në emrin e Jezus Krishtit dhe bekimi ti mbuloj. Kudo që ven, kudo që shkojnë, bekimi Krishtit i ndjeki. Çdo derë që hapin, bekimi Krishtit i ndjeki. Në çdo rrugë që do të bëjnë, bekimi Jezus Krishtit
ti ndjeki, në emrin e Jezus Krishtit, dhe e bekoj mo Zot martesën tuaj, në emrin e Jezus Krishtit, qoftë e bekuar martesa jote, qoftë e bekuar krevati martesor, qofshin të bekuara financat tuaja, qoftë e bekuar dashuria juaj, në emrin e Jezus Krishtit, qofshi të bekuar, dhe atë që ndjej në zëmër, një ri për të rritje të dashuris tuaj, në emrin e Jezus Krishtit, çdo gjë që pak naqësi që ruani në zemrat tuaja, të humbas sot në emrin e Jezus Krishtit dhe Zoti t'u japi shumë dashuri për njëri tjetrin. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Amen, gramos. Zot bekimi jot mbi motrën e Xhevairës, bekoj motrën e Xhevairës, jepi jetë e shëndet, jepi çlirim Zot, dhe shërim. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Zot bej që të vi në fund të janarit, në kish, në të djelën në kish, në datën 26, dhe Zot ajo do të vi dhe do të marë shërimin. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Amen. Unë ndjej në frym që Zoti do të veproj shumë fuqishëm të shtunën e, të djelën e fundit të muajt, janar, në datën 26, unë jam në kisha e Tiranës, dhe Zoti do të çliroj të gjitha ta që kanë depresion. E ndjej kaq shumë në frymë, plus shërimeve të tjera, por e ndjej specialisht kundër frymës së depresionit dhe të panik atakës. Prandaj, ejani dhe merrni shërimin dhe çlirimin. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Në emrin e Jezus Krishtit, Vjollca dhe Paulo, ne e bekojmë barkun tuaj. Në emrin e Jezus Krishtit, kjo dashuri ka qëndruar. Lavdia i qof Zotit, sepse shumë dashuri qëndrojnë për hirtë të fëmive, por ju qëndroni për hirtë të dashuris. Lavdia i qof Zotit, dhe ashtu si Zotit pak i dha fëmi Elizabetës, sepse ajo i akërkovi Zotit, ashtu unë të bekoj tani. Ashtu si Eli i tha asaj Elizabetës dhe i tha, le të bet të marrësh atë që i kërkove Zotit. Dhe në emrin e Jezus Krishtit unë lutem që ti të marrësh sot atë që i kërkove Zotit. Fëmijën tëndë, në emrin e Jezus Krishtit, unë e bekoj barkun tëndë, e bekoj të brend, për brendshmet e tua dhe të burit tëndë, dhe të kesh në kra fëmijën e dal nga barku jot. Në emrin e Jezus Krishtit, e bekuar qoftë martesa jote dhe Zoti ta kurorëzoj këtë martesë me një fëmijë të bekuar. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, lavdi Zotit për Tashën, Tasha e mori patentën, haleluja, lavdia i qof Zotit, dhe Zotit po na bën vajza, ua, sa e lumtur jam. Para 4 vitesh, kur unë kam filluar lajfet, edhe kam thën life, bëni patentat, fitoni lirin. Shumë vajza më kanë, ej, ju nuk e dini se çfarë mesazhesh kam marrë, çfarë është kjo, qa na duhem patentat ne, qa thua ti se Zoti pa patenta nuk na do neve, apo qar, kjo nuk eshe drejt, qa janë këto që u mëson njerëzve, e dini ju, por lavdia i qof Zotit që vepron në të çdo gjë, dhe unë ju them për sëri vajza, a e dini ju, vajza dhe gra, një motër e beri patentët si vjet me 57 vjeqe, 57 vjeqe ajo mori patentën. Dhe thalë këta unë ja dalë. Dhe ja doli 57 vjeqe mori patentën. Pa logaritur të tjerët. Që Zoti ka punuar dhe kanë marrë guximin dhe janë thënë unë do ta bëj patentën. Dhe sa e sa në këto vite janë pajisur me patenta që i kishin lënë. I kishin lënë, o nuk i bej, qa më duhet patenta, qa më duhet këte. Bijat e Perëndis. Zoti do që ju të gëzoni të plota të gjitha bekimet e Perëndis. Mos thuaj nuk e marr dot. Mos thuaj nuk mundem dot.
Çdo gjë është e mundur për ata që besojnë në Krishtin Jezus. Dhe Zoti do t'i japi diturinë e dur. Zoti do t'i japi zgjuarsinë e dur. Kur e mora un patentën, mos ngelt njerëri në këtë botë pa e marr. Kështu që kur e ka marr un patentën, un besoj që nuk ka njerëri që nuk e merr. Definitiv. Un e kam marr para 20 vitesh në gjermanisht, un dia as dia nja 5-6 fjalë gjermanisht. Pra, un po ja u them, guxoni dhe merrni patentat. Guxoni dhe futuni bëni kursin e patentave. Mos i lini këto bekime pa shijuar. Një ditë me 100 vjeçë kur të vesh në qiell, dhe do të thotë Zoti që e kishe gjithë mundësit për të bërë patentën, për ta shijuar e ditë çto të thotë, të dalësh me makinë, mor po vetëm vetë mor vlla. Vetëm pa asnjë njerëj. Edhe ti ecën, këndon, adhuron, tharret, bën qa duasht makin, i e vetëm vetë, me Zotin. Është një bekim që i ligu ta ka privuar. Prandaj mos ja lini këtë të drejt. Bëni patentat, merrini patentat tuaja, fitoni lirin edhe në një drejtim tjetër. Pra, mos e lini të ligun t'ju vjedhi bekimet. Zoti do që ti të kesh patentën. Zoti do që ti të kesh lirin. Pra ndaj motra ime, guxo dhe bëj patentën. Dhe un po ja u them që filloj dhe një Miranda ti e ngrë në Itali tani, po të gjithë ju bëni patentat. Mos thuaj, jo do ndjek shkollën e vajzës, jo do ndjek shkollën e filanit, jo do bëj këte, jo do bëj atë, nëse ti do gjesh arsye, asnjëherë bekimet nuk do jenë të tuat. Zoti për çdo gjë të jep një bekim ekstra. Edhe Elvira thot dhe unë e mora, pra të dashur, Zoti për çdo bekim për ka një vaj ekstra. Prandaj, filloheni, filloje Riselda bëj patentën, as një frikë. Lavdi Zotit e pas ke bërë, ok, pra të dashur, merrni patentat. Ju flasë më shumë vajzave, sepse unë e di që çunat punë e parë që bëjnë save në 16 vjeç, duan patentën se s'bën, por me vajzat është qik e vështirë, sepse thonë ja qa më duhet, jo do marë burin, mos prisni burin që t'ju bëj princesha, ju jeni princesha. A e kuptoni, mos prisni burin t'jetë shpëtimtari juaj. Krishti është shpëtimtari juaj. Pra, ju flisni nga një pozicion tjetër. Jo nga pozicioni që ka nevoj për një shpëtimtar, një njeri, ne kemi shpëtimin, ne kemi shpëtimtarin. Prandaj, merrini bekimet që Krishti ka për ju. Filloni patentat, merrni makinat, merrni lirin tuaj dhe merrini bekimet. Për çdo gjë, Zoti do t'ja u japi bekimet. Nëse ti thua s'më dalin financat, Zoti do t'i sjellë gjërat në mënyrë të tillë që ti t'i kesh financat. Filloje, edhe shikoje. Provoje sa i mirë është Zoti. Provoje dhe shijoje. Amen. Lutem për Verën. Vera, në emrin e Jezus Krishtit, u lutem për të tre fëmijët e tu. Çdo mallkim i hedhur mbi familjen tënde të shkatërrohet sot. Çdo magji e bërë mbi fëmijën e tu të shkatërrohet sot. Frymëra e vjedhjes së gëzimit familjar të shkatërrohet në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë sherri, çdo frymë që vjen për të shkatëruar familjen tënde të shkatërrohet sot. Dhe unë i bekoj fëmijët e tu. Në emrin e Jezus Krishtit, i bekoj që paqja e Perëndis të zbresi në zemrat e tyre dhe një frymë pendimi në zemrat e tyre. Në emrin e Jezus Krishtit, i thërras të kthehen në Krishti. Të tre fëmijët i thërras të kthehen tek Jezus Krishti. Dhe Zoti t'ja u hapi zemrat dhe t'i bekoj. Unë lutem për shëndetin tuaj. Çdo gjë që ka marr peng shëndetin tuaj, sot të largohet.
Në emrin e Jezus Krishtit të mbuloj me gjakun e Krishtit shtëpinë tënde. Dhe Zoti ju të shliroft, ju bekoft dhe dhënë të liri të plot në familjen tënde. Liri të plot nga çdo sëmundje dhe liri të plot për fëmijët tuaj. Dhe unë lutem për dashurinë e Perëndisë. Të futet dashuria e fëmijëve me njëri tjetrin dhe dashuri në familje. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Në emrin e Jezus Krishtit lutem për Violetën, Zoti të qof lavdia, Zot, le të përshkoj trupin e Violetës tani, drita e Krishtit. Dhe gjaku i Krishtit ecën para në të gjithë organizmin tënd, duke filluar nga goja, edhe në të gjitha zorrët, deri në fund, dhe Zoti gjaku i Krishtit të pastroj, dhe shpirti shenjtë i Perëndis, si dritë të saldoj, si saldojnë me zjarë copat e hekurit. Ashtu të saldojnë me zjarë, me zjarin e shpirtit të shenjtë, çdo grisje, çdo çarje, çdo hapësirë në trupin tëndë. Çdo hapësirë e bërë në zorë, sot të saldojnë dhe të bashkojnë. Në emrin e Jezus Krishtit. Që të gjitha pjesët e smura të shërohen sot. Të kesh shërim brenda dhe jashteje. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe Zoti të veri sot rregull dhe shëndet në trupin tënd. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Zot beko E bekoj Rikim Berlinda, Zoti ta bekoj dhe jeta e ti tjetë e plot dhe e bekuar. Më kishte shkruar dhe Gjevairia një lutje, po më kalovi se mora do të veshma. Zoti e bekoj Pamelën, ti do t'ja apësh sukses në provim, Zot. Do t'ja apësh fitore në provim, jo se Pamela është e zonja, por ti e i Zoti, Zot. Ti e Zoti Pamelës dhe për irte emrit tanë, Pamela do të marri sukses. Do të marri fitore dhe do të marri provimin. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Zot beko edhe Rikin, të marri provimin, Zot, favoret e tua, Zot, për Rikin, dhe të gjitha ta që janë duke bërë patentat, jepu fitore, Zot, dhe të marrin provimet. Në emrin tënë, Zot, të gjithë të marrin patentat dhe të kenë makinat. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Amen, amen. Në emrin e Jezus Krishtit, unë lutë e motër, çfar së mundje ka ta mam? Ma thuaj pak të lutë, çfar së mundje ka ta mam vajza jote që të lutëm ta mam? Kundër asaj ati malkimi. Ne Olav, ti Zotit Gjevaire, kjo është një lutja ime e realizuar. Po ta them vërtet është një lutja ime e realizuar, sepse... Dëgjo, a thash se po i vendosje, unë pa vendosur të më zbe, e dëgjo, të djelën, kur ti po jepje dëshmin, edhe me i thash Zotit dhe i thash Zot, reguloja dhembët Gjevaires, sepse i kanë vjedhur bukurin rënje dhembëve. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit Zot, unë lutem për Gjevaire, që Zotit do t'i siguroj çdo gjë që ka nevoj për të vend dhembët. Çdo gjë që ka nevoj dhe unë lutem për të gjithë bijtë dhe bijat e Perëndis, që nuk i ka, e kanë të regulluar tension, që nuk e kanë, i kanë regulluar dhembët. Në emrin të në Zotë unë lutem për favoret e Perëndis, që të gjithë bijtë e Perëndis të regullojnë dhembët. Të gjithë të regullojnë dhembët, asnjë mos të ketë me dhembë të thyer, asnjë mos të ketë me dhembë të rend, asnjë mos të ketë me gojën copa. Në emrin e Jezus Krishtit, unë shpall që si vjet Perëndia do të krijoj mundësit që të gjithë bijtë e Perëndis të regullojnë dhe të vengojnë. Në emrin e Jezusit, amen, amen. Ka hipertension, motër, në emrin e Jezus Krishtit. Nuk e di nëse vajza jote më dëgjon. Por në emrin e Jezus Krishtit.
Çdo frymë vdekje, unë e dënoj tek vajza jote. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo merak i sa i brendshëm, që i vjedh paqen, që i vjedh gëzimin, të shkatrohet tani. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe çdo frymë që kërkon mbytjen e saj, të shkatrohet tani në emrin e Jezus Krishtit. Çdo magji e ngren prej saj, që e ka ngren, të villet tani në emrin e Jezus Krishtit dhe nuk do të ketë më asnjë funksion mbi jetën e bijës tënde. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo hipertension të shkatrohet tani dhe fryma e hipertensionit të largohet tani. Fryma e mbytjes të largohet tani. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe urdhëroj zemrën e saj, e urdhëroj gjakun e saj, e urdhëroj mendjen e saj, e urdhëroj trupin e saj. Tani, në nështroju Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit. Dhe çdo gjë që është kundër jetës së saj, të shkatrohet tani. Të digjet tani. Fryma e vdekjes së parakoshme të largohet tani dhe të digjet në emrin e Jezus Krishtit. Dhe vajza jote, sot, në emrin e Jezus Krishtit, do të marrë shërimin. Sot, do të marrë çlirimin në emrin e Jezus Krishtit dhe stabilitet një herë mirë nga hipertensioni. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Sot, stabilitet. Në emrin e Jezus Krishtit, stabilitet për vajzën tënde, në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Amen. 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 Haleluja. Pra të dashur motra dhe vëllezër, amen për dhëmbët e rinj. Amen. Haleluja. Amen. Haleluja. Të dashur. Riselda thot aj mish. Zoti ju bekoft. Natën e mirë. Ky predikim është për të dëgjuar përsëri. Dëgjojeni nesër edhe njerë me paqen e Perëndis. Dhe merreni edhe njerë në kontrol veten tuaj. Kontrolloheni. Dhe herën tjetër nëse Zoti do të shtunën, do të flasim cilat janë mënyrat që Perëndia zgjedh për të shëruar. Ka kaq shumë mënyra për të marrë shërimin. Shumë njerëz fokusohen dhe thonë, vetëm kështu mund ta marrë shërimin. Por Zoti ka kaq shumë mënyra për të shëruar. Prandaj dhe të shtunën me Zotin para, do të kemi temën cilat janë mënyrat që Zoti përdor për të shëruar njerëzit, për të na shëruar ne. Zoti ju bekoft, dhe nesër në mëngjes kemi në orën 6:30 Pastor Nikun. Dua ta bekoj sot Pastor Nikun. Ju ftoj të gjithve të martën. Pastor Niku ishte në mëngjes në orën 3, në orën 21, pasta ishte në kishat e tia në Cërrik, kudo që ai vete në për kishat, në për fshatra, dhe ai është kaqi i në për teren, kush është pastor në teren, e di shumë mirë që ti jesh në teren pastor dhe ti jesh online, janë dy gjëra që s'bëhen dot. Nuk mund të bëhen dot, sepse kërkon kaq shumë forcë, ka shumë energji, dhe ti nëse përgatit një temë të dielën për në kisha, nuk di çfarë do përgatitesh më për të qenë online. Ok? Dhe Genta është një rast i veçantë. Na vdiaj qof Zotit, por të dashur, unë dua që të bekojmë sot Pastor Nikun. Le të bëhemi bashkë për Pastor Nikun. Ok? Haleluja. Zotit qof lavdia. Faleminderit Zot për këtë pastor të bekuar që e ke sjell mes nesh. Faleminderit Zot dhe ne e bekojmë Pastor Nikun sot.
Të lutemi, Zot, mbushe zemrën e ti me gëzim akoma më të madh. Të lutemi, Zot, bekoj martesën e tyre, bekoj shpinë e tyre, bekoj fëmijët e tyre të pastor Nikut dhe të Sarës. Janë të dy kaq shumë bekim, ne nuk mund të lutemi për pastor Nikut duke lënë Sarën, sepse të dy janë bekim, Zot. Dhe i bekojmë, Perëndi. Ruaj në gjithë shka, u dhe iqi në gjithë shka. Bëj që kur asë një gjë mos t'ju mungoj. Dhe mbi të gjitha, jepu shëndet dhe paqe. Të lutemi, Zot, që ndroju pran dhe qofshti mburoja e tyre. Qofshti bekimi i tyre. Qofshti siguruesi i tyre. Qofshti, Zot, i mishenj. A i që vë ushtrin rreth e qartë malit të tyre ku ata jetojnë dhe i mbron dhe i bekon. Ashtu siç ishte tek Eliseu, Zot, ushtria qiellore, ashtu të jetë, Zot, rreth pastornikut dhe shtëpisë së tyre. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe çdo armik i nisur kundër tyre, Zot, u shkatroft dhe kur mos i prekt. Në emrin tënd, Jezus, ne të falenderojmë që e ke sjellë në kishën tonë. Faleminderit, Zot, për bekimet e ti dhe për fjalën ndërtuese. Faleminderit për mësimet që na jep. Dhe faleminderit, Zot, që është si një ati mirë për ne. Faleminderit, Zot. Ruaje dhe bekoje. Bekoja fëmijët e ti mishëror dhe jepu sukses në gjithçka. Amen. Nuk e di tani pse më ngeci. Në emrin e Jezus Krishtit e bekojmë pastor Nikun dhe është vërtet si një atë për ne këtu. Na udhëheq, na drejton, a i dhe kemi dhe pastor Latifin, Zoti ta bekoj, edhe po do të jalem një ditë tjetër ta bekojmë pastor Latifin. E di çfar, dua të bekoj dhe pastor Gentin. Pastor Genti ka qenë kaq kohë me ne dhe asaj nuk ja del dot të punosh në terren edhe ti jesh këtu. Por ne duam ta bekojmë pastor Gentin për gjithë këtë kohë që na ka mbështetur. Dhe e bekojmë kishat e tij. E bekojmë punën e tij. E bekojmë familjen e tij. E bekojmë në gjithçka të jetë i bekuar. Tjetër? E bekojmë pastor Gentin dhe në një projekt që ka bekosh Shqipërinë, Zoti ta bekoj edhe t'i japi sukses dhe tek ky projekt. Tjetër s'më kujtohet gjë. Kush ka bekime, le t'i japi për pastor Gentin, pastor Nikun, për pastor Gentin sepse tani ai po punon vetë dhe nuk po punon dot më me ne. Dhe ne e bekojmë për gjithë kohën që punoj tek ne. Të dashur, në një kishë është gjithmonë kështu. Vjen për një farë kohë dhe ikën përsëri. Gjithmonë ne duhet jemi fleksibël, falenderues për të gjithë ata që vinë, falenderues për kohën që ishi, falenderues edhe që ikin, sepse Zoti hap vend për diçka të re. Gjithmonë është kështu. Gjithmonë. Kur kisha kishën në terren, edhe shikoja që vinin njerëz me shumë pasion. Dhe thosha, wow, sa e do Zotin, duhet ta vë në për pun, duhet ta organizoj, sepse e do Zotin shumë. Dhe ishte një periudhë. Pastaj thoshte do ikit e kjo kisha tjetër. Në fillim mërzitesha, thosha, wow, sa energji argjova në kjo moj. Bo, ka që energji, tani do iki, dhe isa Zoti më mësoj, edhe më tha, mëso të lësh të lirë njerëzit. Kur të iki ai, do të vidi kush tjetër më i bekuar. Dhe, kështu që i ka marrë këto mësime në terren, tani online, thjesht jam mësuar. Amen, po Miranda, vetëm unë jam stabil. Edhe ti,
edhe shpresa, edhe gjithë neve redaktorët, ne i kemi kaluar një ca prova, më duket ne që jemi tani. Ne do shëndrojmë ne. Pra, të dashur, edhe i kam kaluar këto gjëra në terren, kur isha pastore kishës në terren dhe shpesh mërzitesha, thosha, ua, pse i dhash të detyr, më shgënjevi, pse i dhash që në fillim, një gjë kam mësuar. Që, kur janë të rinj në besim, është mirë të japësh, të besosh, por është prapë mirë të mos japësh shumë. Kur janë të pastaj gjithë të tjerët, duhet i marrësh vin bekim për atë periudhë që janë, por duhet gjithmonë t'i bekojmë dhe kur ikin. Dhe ne i bekojmë të gjithë ata që kanë punuar te kjo faqe. Pavarësisht se si kanë ikur, ata kanë qenë bekim. Te kjo faqe nuk kanë punuar faktikisht, te kjo faqe është e re, kjo faqe është hapur në 5 nëntor vjet në 5 nëntor, kurse faqja e parë që ishte hapur atje punuam të gjithë. Kam punuar shumë që kanë ikur tani dhe i bekojmë. I bekojmë kudo që janë, Zoti t'i bekojë në rrugët e tyre edhe t'i bekojë në punët e tyre. Ne do bekojmë gjithmonë. Gjithmonë. Lavdia i qof Zotit. Prandaj ne nuk kemi kurr armiq dhe s'do kemi kurr asnjë. Pse? Sepse asnjë urrejtje apo inat apo nuk ka vend në zemrat tona. Absolutisht. Ne jemi thirrur për të bekuar dhe do bekojmë gjithmonë. Lavdi Zotit për kohën që janë, lavdi Zotit edhe për kohën që ikin, sepse Zoti sjell gjithmonë të ri. Gjithmonë. Amen. Ja, për shembull, Brunilda po i bekon sepse i ka pasur pastorët e saj. Amen. Bekime Natasha, Zoti të bekoft edhe ty shumë herë më shumë. Amen. Atër natën e mirë, Zoti ju bekoft, gjaku i Krishtin mburoj dhe lash programin për nesër, se fillojme pastor Nikun, po pastaj ngela aty. Zoti ta bekoj edhe njërë pastor Nikun, edhe ta ruaj, ta drejtoj, ta udhëheqi, dhe Zoti ta mbaj fort në ta. Amen. Dhe në orën 6:30 është pastor Niku, çdo mëngjes me një vark biblik, me një inkurajim. Në orën 8:07 është shpresa Muça. E bekojmë shpresa Muça. Edhe shpresa punon kaq shumë kohë me ne. Kaq shumë gjatë. Jemi gati 3 vjet tani shpresa. 2 vjet apo 3 vjet dhe gjithmonë besnike në oraret e saj. Gjithmonë. Dhe le ta bekojmë shpresën sot. Prit ati marri me radhë sot. Do i marri me radhë ata për nesër. Ju lutem. Edhe njerë, le të bekojmë ata që na bekojnë. Pastor Nikun e bëm. Le të marrim gentën. Ne nesër nuk është genta, shpresa nesër. Le të marrim shpresën. Le ta bekojmë shpresën. Zot, faleminderit për shpresën. Faleminderit për besnikërinë e saj, Zot. Zot, ne e bekojmë shpresën. Faleminderit që i bashkove familjen. Faleminderit për punën, faleminderit për financat. Por Zot, ne lutemi, Zot, ne nuk mbarojmë asnjëherë së kërkuari favoret e tua, sepse ne e dim që ti je një at i mirë. Ne e dim që je një at që vetëm ti të bekosh. Prandaj Zot, ne e sjellim bijën tënde shpresa tani përpara teje. Dhe të lutemi Zot favore më shumë për shpresën. Ne kërkojmë një punë të bekuar tani për burrin e saj. Ne kërkojmë favoret e tua për djalin e saj në shkollë. Ne kërkojmë Zot, i mishej një punë të bekuar për shpresën. Zot, kjo punë është bërë shumë bardhë për shpresën, Zot. Ajo duhet të rri çdo sekond në këmbë. Të lutemi Zot, bashkohet tani, ti i çove në Itali, bashkove në një vend, por bashkoj në një shtëpi tani. Dhe jepu favoret e tua. Bëj që dokumentat Zot ti marrin në një kore e kort gjithë familja. Dhe në emrin tënd Zot ti do të gjesh punë për burrin. Do të gjesh një punë të bekuar për shpresën. Dhe Zot, punë me shumë financa dhe me paqe. Dhe lutem Zot që ky çift të përjetoj tani atë që asnjëherë deri tani nuk e ka pasur. Dashuria jote në mes të çiftit. Dhe Zot, ti do t'i lidhësh shumë, ti do t'i saltosh me njëri tjetrin, ti do t'i bësh Zot si një bukë, si njëri është mielli, tjetri është ujë, Zot, dhe ti e kripa do t'u japësh shije kësaj martese. Në emrin tënd, Zot, ne lutemi dhe e bekojmë këtë martesë, që sot e tutje të ketë shijen tënde, të ketë dashuri dhe respekt për njëri tjetrin, Zot. Dhe Zot, ver një stil të ri komunikimi me njëri tjetrin.
në emrin tënd Zot, ne të ngrejmë emrin tënd Zot dhe e bekojmë shpresën Zot për favore akoma më të mëdha. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Në orën 10 kemi shpëtime. Nesër është e premte, është shpëtimja. Dhe ne e bekojmë shpëtime. Në emrin tënd Jezus ne e bekojmë shpëtime. Faleminderit Zot që e sollën e kisha jonë. Faleminderit Zot i shenjtë që ti e do kaq shumë shpëtime. Faleminderit Zot i shenjtë që ti po e rrit çdo ditë. Faleminderit që është bekim. Bekoja vajzat e saj Zot, bekoja martesën e saj, bekoja jetën e saj Zot. Mbushë jetën e saj me gëzim. Dhe Zot, un lutem për një punë të bekuar për shpëtime. Zot, ti i ke dhënë kaq shumë dituri. Ajo e flet anglishten Zot, italishten, shqipen, e flet anglishten Zot më mirë se shqipen. Prandaj Zot, gjeja punën në atë shkollë që ti i ke dhënë. Gjej punë si mësuese anglishte e Zot për bijën tënde, ka gjithmonë favore. Nuk më duhet fare Zot se si është për italianët, por për bijën tënde, megjithëse është në Itali, ti do t'i japësh favoret e tua. Gjej punë Zot, sistemoje Stefin në kopësht, sistemoje dhe jepi favoret e tua Zot në kopësht, në shoqëri, për gjithashtu për glorian Zot, bekoja vajzat Perëndi. Le të kenë bekimin tënd. Udhëheqjen tënde, drejtimin tënd o Zot, dhe jepi shpëtimes dhe burrit të saj Zot, paqe në martesë. Jepu dashuritë tënde dhe paqe. Le të jetë një kohë Zot që ata të shijojnë tani martesën e tyre. Dhe paqe në këtë martesë. Në emrin tënd Zot, gëzimi jot le ta mbushë këtë martesë. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Haleluja. Bekojmë në orën 4 nuk kemi njëri nesër. Kemi shpresën prap, Zot bekoj në emrin tënd, Zot, krijoja kon në emrin tënd, të lexoja atë librin të na bekoj. Në orën, në dark, kemi bijën e Zotit, por bija e Zotit shikon oraret si është mirë për ta, sepse ka dhe fëmijët, ajo na shërbevi ka shumë kohë gjithmonë në orar special, duke lexuar Biblën. Por Zoti ma vuri në zëmër, kësa radhe jam unë ajo që do të lexoj Biblën komplet dhe unë do t'i bindem vullnetit të Zotit. Dhe këtë javë, unë e kam lënë edhe këtë javë do të lexoj Dhjatën e Vjetër. Por javën tjetër do të lexoj Dhjatën e Re dhe do t'a bëj një javë Dhjata e Vjetër, një javë Dhjata e Re. Pse do thoni ju? Sepse unë i marë gjërat, gjithë njerëzit ndoshta janë ndryshe. Por unë jam si një fëmi. Maja ime gjithmonë më thot nuk u rrite, nuk u rrite, nuk u rrite. Por tani që po lexoj Dhjatën e Vjetër, thash Zot faleminderit që jam vërtet si fëmi në shpirt. Dhe lexoj Dhjatën e Vjetër jam zhytur kaq shumë në të, sa Zot ku është hiri, prandaj kam nevoj shumë të qëndroj. Shumë njerëz i përballojnë këto gjëra që për 6 muaj mund të sistemojnë vetëm në Dhjatën e Vjetër të studiojnë dhe ta din akoma me forcë hirin e Perëndisë. Un jam ndryshe. Un kam shumë nevojë më shumë për hirin. Dhe për ligjin më jep dituri, por hiri më mban në dashuri. Kështu që un kam shumë nevojë ta ndaj këtë kohë. Kështu që në zemrën time sot thash, po vazhdova akoma në Dhjatën e Vjetër, o bo bo. Dhe prandaj thash, o Zot, javën tjetër do ta bëj një javë Dhjatë të Vjetër, një javë të rend që të ruaj atë stabilitetin. Miranda ka të drejtë, sot në mëngjes ishte Miranda në orën 10. Në orën 8 deri në 9. Kështu që do bekojmë Mirandën, sepse dhe Miranda del kur i bëhet kur ka kohë. Atëherë le ta bekojmë dhe Mirandë. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, ne sjellim bijën tënde Mirandë. Faleminderit Zot për çdo gjë që ti ke bërë në jetën e saj. Por ne të falenderojmë akoma më shumë për gjërat e pamundura që ti do t'i bësh të mundura për ta. Faleminderit Zot për favoret e tua. Faleminderit Zot që ti do të gjesh punë të bekuar për bletin. Ti do të gjesh favoret, njerëzit që janë favor Zot, do t'i çosh në rrugën e Mirandës dhe do të bësh që të gjej punë për bletin.
Në emrin tënd, Zot, faleminderit për favoret që do t'i japësh për Pamelën dhe për Claudion, Zot, në shkollë. Faleminderit që favoret e tua do t'jenë në shkollat e tyre. Faleminderit, Perëndi, dhe bekoje Mirandën e puna ku është. Bekoje, Zot, dhe kërko, Zot, të lutem, kërko ti, Zot, mundësitë e duhura që Miranda të bëj dokumentat, që të bashkohet në një shtëpi tani me burrin e vet dhe me fëmijët e vet. Sepse në një vend është, po si janë në një shtëpi. Dhe bëj, Zot, që të marrë dokumentat, të ketë çdo gjë, Zot, që i duhet për të qenë bashkë me familjen e saj. Dhe faleminderit, Zot, që ti do t'i sigurosh si për shpresën, si për Mirandën, në një kohë rekord, punët, favoret në përshkolla, favoret në përpunrat për vete, favoret për financat, favoret për shtëpi, favoret për gjithçka, Zot, sepse ti, Perëndi, e ke dorën për të bekuar. Skeptri jot është ngritur tashmë dhe është pastruar gjithçka që pengonte. Ti ke pastruar qiellin, Zot, dhe bekimet e tua do të bëhen realitet tek Miranda edhe tek Shpresa, se jeni të dyja në një situatë. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. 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 Laftia i qof Zotit. Zoti i shpërblen besnikët. Kështu që jam e sigurt që Zoti në një kohë rekord gjërat që kanë qenë të pamundura do t'i bëj të mundura. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Dhe në dark në orë bekojmë bijen e Zotit. Faleminderit, Zot, për bijen e Zotit. Faleminderit, Zot, që e ke përdorur dhe e përdor fuqishëm. Faleminderit, Zot, për besnikërinë e saj. Dhe të lutemi, Perëndi, bekoja fëmijët. Të lutemi, bekoja martesën. Të lutemi, Zot, bekoje shtëpinë e saj. Shtëpia e saj, Zot, le të jetë e rrethuar me një zjarr të fuqishëm. Ruaje, Zot, i mishin, çdo fjalë thën kundër shtëpisë së saj, çdo fjalë ngritur nga iligu të shkatrohet dhe asnjë armë ngritur kundër saj të mos realizohet. Në emrin tënd, Zot, un lutem që ti japësh një vetdije që të përket ty. Që ajo të çohet, Zot, dhe ta di, që ti i ke dhënë autoritet në gojën e saj, që ti e ke zgjedhur, Zot, dhe nuk do të bëhet kur çfarë të tjerët thon, por çfarë ajo do të shpall. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, e bekojmë bijen në tënde Fatikon, e bekojmë, Zot, dhe dashuria jote mos u largoft kur prej saj. Në emrin e Jezusit. Amen. Bekojmë nesër në orën 21 është pastor Latifi. Pra të dashur, ne tham ta lëm për një ditë tjetër, Zoti do që ta bekojmë sepse është nesër pastor Latifi. Kështu që le ta bekojmë pastor Latifin. Faleminderit, Zot, për pastor Latifin. Faleminderit, Zot, që e ke sjell tek ne për besnikrinë e tij, ne të falenderojmë, Zot. Faleminderit për mësimet e tij edukuese. Faleminderit, o Zoti i mishenjtë, që nga njerëz si një babaj rrep na i tërheq veshin, Zoti i mishenjtë. Por Zot, ne e bekojmë. Faleminderit sepse ti thua, edukojini bijtë tuaj me disiplinë. Dhe faleminderit, Zot, ty të qof lavdia, bekoje birin tënd, udhëheqje dhe drejtoje. Në emrin tënd, Zot, ne lutemi për dituri të reja, për njohuri të tjera. Zot, ne lutemi që ti gjesh vend, Zot i mishenjtë, edhe në mbretërinë tënde, edhe në kishë në terren ku ai të shërbej. Zot, unë e shikoj që ai ka një dëshirë të madhe për të shërbyer ty. Dhe Zot, ngrije në nivele më të larta. Ngrije në nivelet e tua, Zot. Bekoje familjen e tij, bekoje martesën e tij, bekoje niprit, mbesat, fëmijët, bëj shembull bekimesh, Zot. Gjithë familja e tij, Zot, jetë e bekuar sepse biri jot të shërbejnë ty, që kaq e kaq vite, Zot, dhe të qëndron ty besnik. Zot, Perëndi, bekoje në gjithçka. Bekoje punën e duarve të ti. Bekoje mendjen e ti, Zot, që të marri gjithmonë vendimet e duhura. Dhe bekoje, Zot, i mishenjtë, që çdo derë që hap ti jetë e bekuar dhe çdo derë që mbyll ti jetë e bekuar. Zot, Perëndi, ne lutemi, Perëndi, që ndoshta i ligu e ndjej në zemër sikur i përshpërit, je shumë i madh, çfarë do bësh tani? Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë pleqërie të largohet prej ti. Çdo frymë paditëse të largohet prej ti. Dhe Zot, unë thërras sot atë frymën e rinis, sepse ti, Perëndi, e zgjodhe Mojsiun 40 vjeç dhe i fole. Dhe 80 vjeç ai mori misionin për ty, Zot. 80 vjeç kur ai nxori popullin nga Egjipti. Prandaj o Zot,
nuk është fare vonë për pastor Latifin që ta një perëndi, ti ta përdorësh fuqishën të kisha online, ti ta përdorësh këtu të nezot, duke na udhëhequr, duke na drejtuar, duke perëndi duke i dhënë diturit të reja për të na drejtuar. Zotit qof lavdia bekoje në gjithë shka dhe bekoje shëndetin e ti. Bekoje o perëndi shëndetin e ti, çdo qelizë e trupit të ti ti jetë e bekuar. Bekoje kurrizin e ti, bekoje këmbët e ti, Zot. Bekoje, Zot, kurrizin që të mbaj detyra më të mëdha. Bekoje këmbët, Zot, që të filloj rrugë të reja. Bekoje, Zot, i mishet, ty të qof lavdia. Paqja dhe dashuria jote mos u largofshin kur prej ti. Dashuria jote e madhe për te, Zot, shkoft deri në brezin e katërt. Dhe deri në brezin e katërt, Zot, të jenë të bekuar, Zot i shenjt. Dhe në brezin e katërt le të të kërkoj, le të nxjerrin prap një Latif dhe le të të kërkojnë ty, Zot, i mishenjt me gjithë zemër, siç të ka kërkuar pastor Latifi. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, i bekuar qoftë bekimi jot mbi pastor Latifin dhe mbi gjithë familjen e ti në tërbreza. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Me gjithë se e ndjej tani, jo deri në brezin e 4, por Zoti i tha Davidit që gjithmon do t'jesh i bekuar. Prandaj, e heq këtë të brezit e 4, por le t'jet i bekuar në tërbreza. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Do të bekoj motër Dile. Motër Dile, për momentin nuk i ka akoma kushtet, për të qenë në një orar stabil, por le të bekojmë sot motër Dile, edhe shumë shpejt motër Dile do të ketë të gjitha kushtet për të pasur një orar të caktuar të kisha. Eja le të mblidhemi bashk, se të gjithve na mungon motër Dile, dhe motër Dile si mungon orari. Ne na mungon motër Dilja, motër Dile si mungon koa dhe i mungojnë puna, atër le të bëhemi bashk. Ok, në emrin e Jezus Krishtit, bekime Dorina, le të bëhemi bashk, në emrin tanë Zot ne të sjellim bijën tënde, motër Dile. Zot ne të lutemi sot. Perëndi, e di çfarë, shikoj një motër Dile, në moment të pash, sikur ishte një karroce artë, edhe, por ti e kishe kokën brapa, dhe në emrin e Jezus Krishtit unë lutem sot, që çdo gjë që e mban lidhur jetën tënde, çdo gjë që nuk të lejon që ti të vazhdosh para, sot të shkëputet. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit të shkëputet për jetës tënde, çdo gjë që nuk të lejon që të marrësh bekimet. Perëndi, ti ke bërë toka të reja gati për motër Dile. Ti ke bërë bekime të reja për motër Dile. Dhe ne lutemi Zot që sot të shpengosh çdo gjë që mban lidhur punën e motër Diles. Krijoj tani Zot mundësinë të gjej një punë të bekuar. Të gjej një shtëpi të bekuar. Perëndi, nëse ti do të gjej një punë ku të kujdeset për një njeri, por që të jetë në kushte shumë të mira i njeriu, dhe motër Diles nuk do t'i thuhet të çohet as natën, as një gjë. Mirë, nëse jo, Zot, atër gjej një punë disa orëshe dhe të ketë shtëpinë e saj. Perëndi, ne lutemi që favorit e tua t'jenë bijën tënde. Ne lutemi, Zot, i shenjtë, që çdo frymë frike, çdo frymë pasigurie, të mos ketë të drejtë tek motër Dilja. Në emrin tënd, Zot, ne lutemi sot për një frymë trimërie. Unë ndjej në zemër që për të marrë disa vendime i duhet një frymë trimërie. Prandaj o Zot, der tani mbi motër Dile një frymë trimërie. Dhe bëj të marrë vendimet e dura. Dhe ti Zot do t'i hapësh rrugët. Zot i shenjtë dhe i madhërisëm. Diq sot me zjarrin tënd të shenjtë. Të gjitha pengesat që janë në jetën e motër Diles. Dhe të gjitha luftrat që është motër Dile duke bërë në botën shpirtërore dhe mishërore. Perëndi, ndërmjet teje dhe gjithë shkaje tjetër ne të vëmë ty. Dhe që sot asnjë luftë më nuk do të jetë e motër Diles, por është lufta jote. Është lufta e Perëndis.
Dhe prandaj Zot, jepi bijes tënde fitoren, fute në tokën e bekimit, fute në tokën që ti ke bërë gati Zot, dhe lejoje që të filloj një kohë paqeje për te, të filloj një kohë bekimesh, një kohë e shijimit të jetës Zot, një kohë për të shijuar çdo të thotë ti jesh e bekuar. Ule në tryezën tënde Zot, dhe bëje të haj nga të gjitha të mirat. Të ketë shëndetin, bëje të marri shëndetin, bëje të marri paqen, bëje të marri financat, bëje të marri shtëpin, bëje Zoti shenjtje të rrethuar nga njerëz që e duan, bëje të të shërbej ty. Në çdo gjë Zot, shtroja tryezën, dhe asnjë gjë mos t'i mungoj. Le të jetë për te tani edhe një periudhë çlodhje dhe gëzimi në ty. Ti mundesh Perëndi. Çlodhje nuk do të thotë të mos ketë punë. Jo në këtë drejtim. Çlodhje që të ketë punë, por punë të bekuar, që është më shumë çlodhje se sa lodhje. Dhe përsëri të ketë financa. Zot të lutem, unë nuk e di çfarë ka bllokuar motër dilen deri tani. Fol në zemrën e saj, Zot. Ndoshta ka mbjell financa në vendin e gabuar. Hapja mendjen, Zot, unë e ndjej në zemër, kudo që ka mbjell financa, Zot, dhe i ka mbjell në tokat e gabuara. Fale, Zot, dhe bej të dëgjoj zërin të më, Zot. Jo nga ndjenjat e saj, por të të dëgjoj ty, o Zot. Unë lutem Perëndi, çdo gjë e mbjell në tokat të gabuara, sot të digjet me rrenjë. Të digjet me rrenjë në emrin e Jezus Krishtit, dhe të mos prodhojnë me fruta të hidhura. Por bej, Zot, që të mbjelli në tokën e bekuar që të udhiqet nga ty, Zot, jo nga ndjenjat. Dhe shpengo financat e saj. Të lutem Perëndi, kujdesu për gjumin e motër diles. Jepi një gjum të qetë dhe çlodhës. Dhe mbushe përsëri me shumë zjarr. Dhe jepi lirin për të të shërbyer ty me zjarrin tënd. Në emrin e Jezus Krishtit ne e bekojmë motrën ton. Ti je e bekuar derisa të vej 97 vjeçe. Të jetë plot me jetë. Të ketë sytë fort si Mojsiu. Të ketë forcën e Kalebit. Të ketë vendosmërinë e Jozueut. Dhe të ketë diturinë e Salomonit. Në emrin e Jezus Krishtit ne e bekojmë motër tonë, dile. Në emrin e Jezus Krishtit ne themi, amen, amen, amen. Dhe tani, natën e mirë dhe Zoti ju bekoft. Sa të bukur më tregon kjo, këte nga Instagrami, është një programë, se nuk jam aq e bukur, jo, më tregon kaq të bukur, më, pse si jam e të vërtet kështu, moj ti? Lavdis Zotit që janë këto programet, se prandaj më ndjekin këtë nga Instagrami, so sa e bukur kjo Alketa. Zoti ju bekoft, bëj shaka. Zoti ju bekoft, gjaku i Krishtin mburoj për ju të gjithë, natën e mirë. Natën e mirë. Zoti ju bekoft, kisha online, Jezus Krishti është Zot. Pra edhe njërë gjithë ata që dua të jemi online, në emrin e Jezus Krishtit në ndishtni, në emrin e Jezus Krishtit, në ndishtni të kisha online, Jezus Krishti është Zot në Facebook. Atje do të jemi gjithë ditën online dhe mund të në ndishtni gjatë gjithë ditës. Zoti ju bekoft, gjaku i Krishtin buroj për ju dhe paqja e Perëndis në ju. Kisha online, Zoti ju bekoft. Genti rënja, Zoti të bekoft, ty dhe familjen tënde, dhe ti jesh një gjysh i bekuar, një stërgjysh i bekuar, dhe stërgjysh i bekuar. Në emrin e Jezus Krishtit,
ti dhe Silva qofshi të bekuar ndër breza. Natën e mirë të bekuar, Zoti ju bekoft, paqja e Perëndisë në ju. Natën e mirë.